Zonja dhe zotri, përshëndetje, jemi këtu në Max Sport dhe do të diskutojmë për futbolli për ekipin kombëtar, i cili mbeti vetëm në i barazim 0-0 me Çekin në i ndeshje emocionuese në Air Albania, ku ishte gjithçka sold out, vetëm goli nuk erdhi. Do të jemi natyrisht me Claudia këtu. Mirëmbrëma Altin, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma të ftuarve tan. A mësoj që këpër ndeshje? Ishte një ndeshje shumë me fort, shumë dinamike, po si nuk e bëm një gol. Me rakuj gol. Po me sigurin ndeshje në radhës pa titër me Ukrajinën që do të kemi jo një gol, po me shumë se një gol. Do kemi shumë komente me i panel shumë interesant, shkojmë dhe prezentojmë fëtuarit ta. Eduard Zhupa, trajner futbolli UEFA Pro, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Ilirian Aliu, ish futbolisti kombëtares, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se vjet. Hygerta Sako, moderatore e Super Gol, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Xhevair Kaplani, ish portier i kombëtares dhe gjithashtu trajner futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Ildi Hysa, basketbolisti kombëtares, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Mire Dreçi, ish futbollist, mirëmbrëma. Ildi, edhe ju jeni kombëtare, basketbolli do të luajë ndaj 21 me Austrinë, ndeshje shumë e rëndësishme për ekipin kombëtar dhe për çunat e Koshit. Po, në të njëjtën përballje kundër Austrisë, është një ndeshje që na drejton drejt rrugtimit, çfarë do bëjmë, do vazhdojmë tek para eliminatore dhe të kualifikohemi më pas, që me shpresa që gjithë do mbushet atje tek Goga. Goga Basket. Po. Absolutisht do jetë fantastike. Një atmosferë për një ndeshje që presim të fitoren e madhe nga djemët e basketbolit. Zoti Zhupa, 0-0, një ndeshje taktike, një ndeshje si loj shau. Mund të them një pikë e vyer për kontaren, sepse është ndeshje e radhës që me fat, ose dhe me një rezultat mirë, mund dalim vënd parë. Kurse përsa i përket pasaj ndeshjes, ishe ndeshje e vështirë, skuadra Çeke dihet që ka një performancë mirë fizike, qoftë në aspektin e volume dhe intensiteteve brenda konturit fushës, po qoftë edhe në dy luftime. Kështu që mendoj pjesa e parë na vënë vështirësi, pjesa e dytë u vendos mirë skuadra, pastaj lexoi mirë, e kishin studiuar skuadrën çeke mirë, ndryshe ka ndeshja e parë, edhe mendoj që barazimi ishte i drejtë. Po e vazhdoi radhë kështu. Gjerta, pati emocione, por nuk erdhi goli. Në fakt nuk është vetëm ky problemi që erdhi goli, sepse Claudia tha që si se bëm një gol, po vetëm po t'na e bënte arbitri. Paktën unë jam shumë e pakënaqur me performancën e ditës djeshme të kombëtarëve sonë. Pjesa e parë ishte për t'u harruar, pjesa e dytë diçka më shumë, po prap jo mirë, kështu që kam pikë pyetje të mëdha. Po ndoshta do kemi mundësi të. Gjeta me një luk tjetër të shikoj. Po, jam bër. E shumë. Jam rritur pak në mosh. Jo, nuk jam rritur më shumë. Mosh pas e ke vënë që të vendosur mikroskopin dhe gabimet e kombëtares? Jo vetëm të kombëtares, jam detajiste, kështu që. Fantastike fare. Me jetë komplimente për lugun. Faleminderit, faleminderit. Ilir, më thuaj. Natyrisht, dje ke folur gjatë, ka qenë një ditë e gjatë në Euronews Albania për ekipin kombëtar, diçka që pe, ose nuk e the dje më mirë? Nuk është probleme pe the dje. Si fillim e misionit, duhet bëjmë këtë balancën e fjales. Profesori thot që ishte ndeshje vështirë, sigurisht çdo ndeshje për në është ndeshje vështirë. Ne nuk e kemi luksin të kemi ndeshjet leta, se ne nuk jemi ekip që shkëlqejt. Ne jemi ekip me lojtarë mesatarë, të një nivelit pranushëm, nuk luajmë në elitat e futbollit botëror, luajmë në nivele të pranushme, po ka lojtarë të mirë. Duhet i bashkangjisësh dhe dorën e trajnerit që ky ekip të jetë i suksesshëm, për cilën unë jam me mendimin e zonjës fjalë, që përqëmërit ishin shumë të mëdhaja, mundësit janë më të mëdhaja, se nuk duhet kesh vetëm përqëmëri, po ajo që i bashkon gjitha bashkë këto, quhet drejtor, drejtues ndeshje, trajner, quhet. Okej, Xhevair Kaplani, sportieri i ekipit kombëtar, natyrisht trajner në skuadra të ndryshme të futbollit në Shqipëri. Porta dhe mbrojtja ishin elementi më i fortë i kombëtarës? Meritojnë notën 10. Por do të kemi parasysh diçka që është në momentin kur ul shorti, kur ram te ky grup, që është në fillim kemi qenë duke parë dhe skuadrat. Janë skuadra shumë të forta, janë skuadra me një nivel mbi mesatar, duke pas parasysh Çekia,
nuk përbën lajmë aspekti fizik, sepse aspektin fizik ato e kanë karakteristikë vetëm ndër vite. Problemi është që ne jemi të kënaqur me pikën që morëm dje, duke pas parasysh që kemi edhe neshe tjetër, duke pas parasysh tjetërin që ngelet e hapur vendi i parë, që ne po luftojmë fort. Vendi po varet nga pikërisht nuk varet nga këmbët tona, nuk varet nga këmbët tona, deri aty e kishim mund ta mund diçka që dhe Çekia ka një ndeshje shumë fort me Gjergjinë. Do shkojmë atje. Redi, un do biçi në kundërshtim me profesor Zhupun edhe me kolegun me Kaplanin. Kjo pikë nuk na shërbeu për asgjë. Ne na duheshin 3 pikët, qofse kishim synim të kapnim vendin e parë në grup. Tani qofse synimet e ekipit kombëtar janë të tjera, hajde diskutojmë, po unë as synimet e tjera nuk e shikoj që ne po i realizojmë. Po, çfarë synimesh kemi? Domethënë, lojtar të ri nuk po fusim. Domethënë, marrim fusim Abrashin, që s'ka lidhje fare me ekipin kombëtar, tani duhet të thonë ca gjëra drejt, të jemi çik korrekt me gjërat që flasim. Tani jo ti bëjmë furçë. Mos u fut në analistë, se e kishim për lustrën e parë. Jo, shkurt, ma prishin fjalën. Jo, dakord, kjo është vetëm për testin e parë. E kam jo, e kam vetëm këtu. Se sa që është bëu pika. Po çfarë është bëu pika? Okej, do shkojmë të gjitha ato. Jo, jo. Unë e thash në shërbeu pika si rrjedhë ndeshjes. Mënyra se çfarë fitu nga kjo ndeshje, profesor? Çfarë fitu nga kjo ndeshje? Qa fitum nga këndeshje, po tani morëm një pikë. E di qa fitum? Fitum vetëm Tucin, që më në fund e futi a i në komptare. Që e futi aty në komptare. Tani e kemi komptare nuk është... Nga trebuj që ne mbrojtjen e kemi të mirë solide, vetëm ka që kemi bërë nga komptare. Asë gjithë nuk morëm. Me fatë se ishin edhe dy traversa, ishte edhe një goditje që... Fati tani është pjesë e futbol, pjesë e lojës, ojë kërëtje, dikë për punë, po... Dhe mund të ishin për 20 nuk është aq e lehtë ndeshja me Ukrainën, se mendojnë që Çekia, okay, ishte çik më superiore. Nga gjithë ekipet e grupit deri tani Çekia ka treguar një formë më të mirë. Gjeorgjia ka qenë me oscilacione, Ukraina me ato problemet e veta, po edhe Ukraina ka një ekip shumë të mirë. Bën një lojë shumë të mirë me Gjeorgjinë, barazuan në fund Gjeorgjanët. Me ne ka bërë ndeshje shumë të mirë dhe formën fizike e kanë, ka lojtar të klasit lart botror që luajnë në ligat më të mira në Europë, kështu që nuk do jetë një ndeshje lehtë për ne. Në qoftë se ne do shkojmë all-in ke Ukraina, ta kishim bërë all-inin që me Çekin, edhe kishim fatin në dorën tonë. Pse ta lëm fatin në dorën tjetër? Kemi kronik të bërë nga të realizuar nga Drilon Xhebodari, i cili flet për skenaret e grupit ton dhe ndeshjet e ardhshme. E ndjekim. Zhgënjimi që la pas barazimi me Çekin ishte prezente futbollistët e kombëtares, të cilët nisën këtë të diel përgatitjet për përballjen e të martës me Ukrainën. Në stërvitje mungoi Jasir Hasani, i cili u dëmtua me çekët dhe burime në Federatën Shqiptare të Futbollit, bën me dije për Max Sport se ansori diell do të humbas ndeshjen e fundit të grupit. Megjithatë, pozitive për teknikun brazilian është rikthimi i Mirlin Dakut, i cili do të jetë në dispozicion pas pezullimit. Natyrisht, tani shanset për të kualifikuar kompromentohen. Në këtë moment, bileta për në fazën tjetër nuk është më në dorën tonë, por të kundërshtarëve tanë. Skenarët kanë ndryshuar, por gjithçka mbetet e hapur deri në vëshërimin e tre fishtë arbitrit. Me barazimin pa gola në Air Albania, Çekia u dhëq grupin 1 të ligës B me 8 pikë, një më tepër se Gjeorgjia dhe Shqipëria që ndjekin nga pas. Ndërkohë, Ukraina është e fundit në grup me 5 pikë, por sërish është në lojë. Për të marrë biletën për në raundin tjetër, si vendi i parë në grup, Kuqezin duhet të mposhtin Ukrainën dhe të shpresojnë te një barazim i Çekis me Gjeorgjinë. Avantazhi kombëtares së drejtuar nga Silvinho është se luan sërish në Air Albania, ku do të ketë mbështetjen e publikut, që nuk e shfrytëzoi dot me Çekin. Një tjetër e përsi mbi kundështarin është fakti se Ukraina do të udhëtojë sërish pas transfertës së Gjeorgjisë me vetëm 4 ditë në dispozicion për 2 takime, ku një pjesë të mirë të kohës e kanë kaluar në avion. Kuqezinët janë përballur 7 herë me Ukrainën si në histori, duke marrë vetëm një fitore, një takim është mbyllur në barazim dhe 5 të tjera i kemi humbur. Gjithsesi, fjalën e fundit do ta thotë fusha dhe aty Kuqezinët duhet të shfaqin versionin e tyre më të mirë. Por për të mbërritur te fitoria, trajneri Silvinho duhet të guxojë më tepër me formacionin dhe t'u jap hapësirë lojtarëve si Muçi dhe Uzuni, që dhan sinjale të rëndësishme në ato pak minuta që u aktivizuan, apo edhe Arber Hoxha, i cili mund të jetë një kandidat i fortë për formacionin pas dëmtimit të Hasanit, ndonëse këtë rol mund ta bëjë edhe Muçi. Shqipëri-Ukrainë zhvilloi të martë në stadiumin kombëtar Air Albania duke nisur nga ora 20:45. Jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar me diskutimet tona. Hygerta, çfarë mendon se nuk shkojmë me Shqipërinë? Asgjë nuk shkoj. Domethënë Shqipëria për mua bëri një ndeshje për t'u harruar. Ditën e djeshme u fut me një qasje vetëm për të mos humbur ndeshjen. Tani kjo ishte strategjia e trajnerit për të ruajtur veten apo për llogaritë e grupit, këtë unë nuk mund ta di,
Po të pak të nuk të mesaj mora nga ndeshja e djeshme. Pjesën e parë, si që thash, ishim gjatë gjithë kohës në gjysëm fushën tonë, duke pësuar të gjithë sulmet, asnjëherë nuk arritëm dot, diku te 5 minutat e fundit patëm një rast, kam përshtypjen. Më thënë, është një qasje që ne nuk na shkon më. Ne jemi një kombëtare, një përfaqësuese që kemi shkuar 2 herë në finalet evropiane. Ne kemi vërtet mesatar, por nuk është se Çekia ka një ekip shumë më të mirë se tonin, apo Gjeorgjia, apo dhe Ukraina. Pra jemi përfaqësuese aty. Pra ne kemi pretendime shumë të mëdha dhe pritshmëritë janë shumë të mëdha tani. Kombëtarja jon ka nisur avash-avash, doli e para grupit, shkoi në finale, pra ka pritshmëri shumë të mëdha. Loja duhet vi duke u rritur. Pra ne nuk mund të futemi më në fushë si inferior. Ne nuk mund të futemi më në fushë si të friksuar. O bobo, çfarë do na bëj Çekia? Ne duhet të përballemi si të barabartë. Futbolli e ka që edhe do ta humbësh ndeshjen edhe kur luan mirë, nganjëherë luan rol edhe fati, por jo në këtë mënyrë. Do të thënë ishte për mua. Se si ishim me fat Diana? Si? Si ishim me fat Diana? Me fat ishim. Me fat pra, unë thashë në fillim. E di çfarë thoshte para. Le ta humbë ndeshjen, ama të paktën unë tregoj që jam e barabartë me tjetrën. Diçka më thoshte Claudia, ju gjerën do të pyes vet. Shumë mirë. Jo, ma le, nuk mund të bësh vetëm pyetje ju gjerën. Pse do të bësh pyetje ju gjerën? E kam. Po pse? Jo, më thoj bak. Pse? Tani mbetemi te pyetja e parë, morim përgjigjen, vazhdojmë me. Sepse është shumë e bukur e para, është shumë e zgjuar e dyta, i ka gjithë të mira. Duket pas garrën model. Okej, Xhevi, çfarë nuk shkoi te ekipi kombëtar? Duke pas ato që tha dhe ju gjerën pak më parë, ato pritshmëritë e mëdha që ka ky ekip kombëtar, që ka qenë dy herë në finalet e Europianit. Mendoj që ky u kthyen edhe një bumerang, mendoj unë, në një lloj presioni tek ekipi jon. Sepse duke pas parasysh që edhe loja nisi disi keq, edhe ato momentet e para ishim sigurisht ishim fushë dhe fatmirësisht shpëtuam. Nisi keq, ishte strategjia që kishte caktuar trajneri. Jo, nuk mendoj strategjia, po ishte presioni i lartë i kundërshtarit dhe presioni që kishim ne si skuadër që me domos me shkuar të fitore dhe ato 20 apo 25 minutet e pare, ne s'kemi qenë fare në fushë. Pasaj gradualisht... E, jo, fillojmë që këtu në vendqik. E rështoj këshu, Strakosha, Smajli, Ajeti, Mita, i Baliu, Dykrat, Aslani, Ramadani, Laci, Bajrami, Tutsi, Problemi dhe Asani, ju bëmi pyetje kush ishte lojtari më i mirë dhe kush gënjeu më shumë. Ta bëjmë direkt. Problemi jon më delikat i po të marrësh të dy neshet sin Çekia dhe këtu ka qenë topi i dytë. Flasim çik konkretisht kush të pëlqeu në këtë formacion. Ismaili më Ismaili. Kësaj konkret do të vitë ty. Mendoj kush pëlqeu që them bravo. Mitaj? Mund të ketë qenë nga më i mirë dhe në fush. Nga kush prisje më shumë? Nuk di gjendjen e Asanit, po për sa kohë që luajti nuk kishte fare në fush. Asani? Po. Dhe nuk pati një lloj lirshmërie nëse i fushës son. Dhe nuk u furnizua shumë Bajrami. Ke ndonjë koment tjetër për ndonjë lojtar? Jo. Ilir, shkojmë konkretisht, flasim konkretisht. Po më le ta shtjelloj, po ma shëtitë muhabetin pasaj vazhdo. Jo tani, nuk kemi këtu të bëjmë më monologje. Po bëjmë analizë. Jo, nuk kam monologje. Ne do diskutojmë gjithë bashkë. Mirë, dakord. Çfarë mendimi ke për këtë formacion? Kush shkëlqeu dhe kush të zhgënjeu? Më fal, nuk e qe vendosje kështu. Po tani vendosjen e dim, tani do vëmë vendosjen, tani ne dim gjithë. Ramadani, Bajrami, dim vendosjen tani, ne gjithë. Ideja është e këtillë, domethënë, në fotografimin e djeshëm të situatës e ekipit tonë kombëtar, kjo është një mëdhëçja më e mirë që do hidhim fusha dhe s'ka dyshime për këtë. Domethënë, edhe për shkak të faktit se lojtarët në ndeshjen e fundit bëni paraqitje shumë më të mirë se të djeshmja, ndeshjen që fituan. Ka shumë njerëz më shkruajnë ka. Okej, mirë. Çdo njeri ka këndvështrim në vetë, për ne është i bukur futbolli. Ti më lërë të shtjelloj mendimin unë, pastaj shikoj gjykoje në fund kur bëjnë komentet. Ti hodhen fush këta lojtarë. Të njëtët lojtarë luajtën dhe në Gjeorgji. Gjeorgjia është ekip shumë ekspresiv, është ekip shumë i shpejtë dhe ka dy linja anësore, ka dy lojtarë shumë të mirë në anësore që të vënë gjithkohon problem. Ti nuk u vuren në trysni në Gjeorgji. Lujtë e pothuaj e barabart me Gjeorgjin. Sulmi i Gjeorgjis gjithkohën pritej të 30 metra larg portës, ti e vendose ekipin dhe në Gjeorgji shumë larg. Po dje pse e vendose të 5 metra që jotë. Është po i njëti formacion, janë po të njëtët lojtarë, që me Gjeorgjin lujnë shumë para, kurse dje u tërhoqën dhe
ku tërhoqen, na mbytën presion për 25-30 minuta, ne nuk ishim frymarrje. Në momentet tilla, Altin, po, ka udhëheqë skuadra. Trajneri del, bën sinjalizimet dhe korrigjimet e veta. Dakor, po këtë duhet kishte futur për mendimin të konkretisht, për flasim konkretisht. Rreth Asmanin se është futbollisti që duhet nxjerrë ekipin para. Po s'kishim më. Duhet marrë përsipër. Po konkretisht çfarë mendimi ke konkretisht zotëri? Kur kishte momentin. Si çfarë mendimi konkretisht? Nga këta lojtar duhet kishte ndryuar, duhet kishte futur, duhet. Po nuk bën dallim më as Aslani as Hyseni me Hasanin. Ja, nuk e pesë o pa pesë, një broja kemi në që përmërë. Atërë, këtë që diskutojmë në performacion, ta eqim, nuk diskutojmë atërë. Atë ka, basë ka dikush me ndim tjetër, basë ka dikush me ndim tjetër. Së është loj individuale e futbolin, më nuk është loj individuale, është loj kolektive, në po themi që ekipi kompetitiv. Është Gerta, i sekond, një Gerta respektojmë, po. Është fakt që ne vërtet dolëm të parët e grupit dhe vajtëm në Europian. Fakt është që edhe Polonia dhe Çekia ishin në një formë shumë të dobët, dhe këtë duhet ta pranojmë. Dhe duhet pranojmë dhe faktin që ne vajtëm fal perlave që bëri Asani, Edin Bajrami, Aslani. Respekt për këto. Pra, cilësi individuale. Në regull. Kërse ne golat i bëm me aksione. Thënë kjo, qar. Iku. U dëmtua Asani. Pra, i vetmi që ndoshta mund të bënd të ndonjë nga ato perlat e ti, pa? U dëmtua dhe doli jashtë. Që në atë moment, ne nuk ishim mësuar. Okej, okay, tani... Në unë e thash, Ismaili për mua edhe mitaj, po Ismaili ishte vërtet një lider në fushën, ka pëlqyer shumë dhe. Okej, okay, Redi. Jemi gjithë në një linjë, mita, Ismaili, Strakosha, do më thënë, qofse lojtarat më të mirë ndeshjes, dalin, pjesa, mbrojtjes, dalin pjesa e mbrojtjes, se s'po i dalojmë, do më thënë, që këtu është para analizës e qa kemi prit në nga ndeshja dje. Tani, me qënë se flasim për Asanin edhe me shumë respekt për gjithë shka që a jep komtarës e gjithë shka tjetër, ne kemi që në Europian që e diskutojmë nëse duhet ishte pjesë e Europianit apo jo. Duke pas për asysh mënurat e pakta që ka pasur, për repetit që ka pasur me ekipi ku ka qënë, tani, oke, okay, është rikthyer tjetër meselde. Për mendimin tim, unë nuk jam trajner, nuk do hyj kur në rolin e trajnerit, ashtu si e shohun dhe sa e kuptojnë futbollin, se ka njerëz që e njohin më mirë dhe e dinë më mirë dhe paguhen për ta bërë punë, siç është Silvinho, ti dalë. Po drejtë që ne diskutojmë më një herë. Pra, tani unë do them atë opinionin tim, Silvinho që paguhet dhe nuk e dim sa merr, ti dali për zot kësaj punës që ka, se nuk i del për zot kësaj. Edhe pyetjet që i bën gazetarët në konferenca. Ah, sa e bukur kjo. Silvinho harron të ndrojë. Se aty do dilja. Ktu do dilja. Po, dakor. Qofse Asani ka një performancë dobët. Që ka futur Rilionin direkt në mendim. Qofse Asani ka një performancë dobët. Qofse dikush tjetër nga ata aty Bajrami. Ta diem këtu. Bajrami më individualisht. Sa fut këtë djalë këtu, Muçi, filloi loja televizi Majtas, Djathas. Po topi ditë përpara. Tani këto janë. Uzuni, po pse fut minutë 85? Po çfarë fut minutë 85? Po pse fut? Bëj pyetje. Se Muçi ne fuset gjithmonë minutë 85. Normalisht ta mbaroj çik këtë që nisa, lutem. Se e kam trëndësishme këtë që thashë, duhet lidhet me atë gjën që po të thoshe. Tani kur ke dy çuna si këto të dy që ke aty në foto ti, që shqyrë. Po, këtë e leti ta marrë mendimin. Që shqyrë që i kemi, ja, të stem këtu. Joti ta bësh. Po ja, ja ta bësh. Se ti ke qenë dje shumë, ke marrë minutazh të madh me Jonidën. Po ja le do minutazh, po ta them se kam me rak. Kur ke dy çuna. Sot je vetëm për pikante. Kur ke dy çuna që po bëjnë mirë me ekipet që po lozin, janë gjaku freskët i kombëtarës. Uzuni rekordmen me ekipin e vetë në Spanjë, dhe më thënë tani, qa presim në? Edhe Asani po lunë në Kore, asë kamë se gjë kundra Asani, Asani shqytar shumë i mirë. Po nuk është në gjëndin për qënë tani titular. Tani jepja mundësin dikuj tjetët luj. Qartë. Jepja të mundësin tjetët luj. Futin më shpet, rinovoj ekipin. A ishin në deshe jetë jo, është drejt kjo? Pa tjera që është drejt, mëse e thamë që në fillim. Okej, okay, në rregull. Eldi si shikon kombëtarin? Shikoni ju kombëtarin e basketbollit? Mlidheni bashkë shikoni futboll si e keni? Bashkë jo, por unë personalisht jam një fan shumë i madh i futbollit, mendoj edhe karrierën time fillim me futboll e kam nisur, kështu që. Ama mos mësoj. Qëndërmbrojtës që... apo portier? Jo, sulmues. Sulmues, ke luajtur sulmues, më ke luajtur? Po, jo, thjesht në stërvitje amatore, jo në stërvitje. E kuptoj. Të mirë fill. Çfarë mendimi ke për kombëtarin? Mendoj që më shumë ishte pjesa e parë që thanë të gjithë që ishte shumë defensive. Pra për mendimin tim, nëse do kishim luajtur dy pjesë siç luajtëm pjesën e dytë, ne edhe me atë lojë që bëm kemi bërë më shumë raste ato, ne kemi bërë 9 raste ato 8. Edi, më shkruan Bashkim Tufa, gazetar me shumë përvojë në median shqiptare dhe më thotë, ne kur duhet fitojmë, nuk dimë të fitojmë. Është vërtet. Edhe është dhe për të diskutuar në studio kjo. Kur ne na duhet, nuk dimë, nuk gjejmë dot formulën se si ta fitojmë ndeshjen. Është vërtet, thash kjo fitore që të fitosh duhet edhe të sulmosh. Okej, Zhupa. Atëherë, të lutem do flas për dy element taktik.
taktik, më vënë çik tabelën tjetër, që ta shpjegoj. Okej, okay, nuk do përndrimet e vonuara. Jo, do flas. Nuk je dakord për ndrimet? Jam shumë dakord. Nuk je dakord. Do flas çik se. Okej, okej, jam shumë dakord. Jam bie çik ta. Nxjerr çik tabelën ndeshjes së profesorit, ka nevojë për një tani pjesa formacionin. Pjesa e parë në gjuhën teknike që ne e njohim mirë që drejtojmë, quhet pressing në ftesë. Si është kjo? Që do thot, presim në ftesë. Në ftesë? Në ftesë, do më thënë. Ku është i ftuar? Si qatë se në ftesë? Qekia e bëri këtë, loj presingu. Dhe si e bëri Qekia? Për mua, Ajeti, Ismaili, Strakosha. Ma trego. Dhe mitaj... Ma trego qatë që është kjo shpërë. Atere, skuadra presonin të gjithë, dilnin ke krau majt, i lenin hapsirë skuadrës Qeke për të finalizuar në qëndër. Qofta Ajeti, qofta Ismaili, me të dy qëndër sulmusit e skuadrës Qeke, kanë qenë jashtë zakonisht kujdesshëm. Sidomos luftën në ajër. Kurse pjesa tjetër mes fushës, duke filluar nga Aslani, nga Ramadani, nga Laçi, jo, ka pasur problem në pjesën e vendosjes, sepse ata me një pas din jashtë pozicionit. Po shumë duhet mua kjo që më thoi taktikisht, ti mund ta lexosh shumë mirë ato. Si ishte ajo presion? Pressing në ftesë. Në ftesë. Kjo është kjo, se kishim dëgjuar këtë. Po unë si tifoz, tani unë dua të bëj golin. Klaudi është mërzitur. Të themi për lojtarët që ishin më të mirët. Këta lojtarë dhe Porta kanë qenë lojtarët më të mirë për mendimin tim dje, sepse ruajtën rezultatin 0-0. Kurse pjesa mes fushës, edhe e sulmit... Po përse ta marrë, bëjmë analizë profesionale. Ka 138-ën më që ekipi luan mirë, brojtë e ekipi luan mirë në sulm, nuk kanë brojzat mirë dhe brojzat këtë. Patën fat që u dëmtua. Pse patën fat? Sepse dhe në ato momente nuk vinte topi, nuk dilte topi fare. Asë në vertikalizim, asë në mbi pozicion që i themi ne, Tuci lutit i arzakonisht mirë, se majti në tonus të dy qëndër sulmuset. Po shumë shbërin në furnizim, po qatë të bërë? Si, për qaj lutit? Jo, lozi mirë, sepse të gjitha tovat i këthente në mënyrë të sakta dhe dilin bi pozicionit pjesën e dy. O profesor, falj, një pytje. Kurse pjesa e Bajramit... Një pytje, një pytje. Një pytje. Me që the që... Që u dëmtu Asani që të bëjnë, po pse më do presin të dëmtojë lojtarin, ja, jo, qa bëndë? Jasë për ndeshjen unë. Po për ndeshjen më flasë? Për momentin, ishe presioni shumë i madhë. Ishe presioni. Suqe. Kurse pjesa dytë, pjesa... Po shpejt, se kemi të ishë gjinisht në bashkohë. Po të një mbarove, me tu një, dy, tre, katër, në një vetëm... Okej, mbarove, për të përmbyllur, për të përmbyllur, zhupa. Pjesa dytë, pati hapsira shumë të mira, që pati momente që e qarkulluam topin, u futëm ke loja jonë, por në mungon finalizimi. Finalizimi do kualitet shumë të mirë, dhe kualiteti, mendojon, për këtë ndeshje duhet ishin bërë ndryshimet më shpejt. Qoftë Uzuni, qoftë Muçi. Po kshu i bën gjithmonë. Po duhet ishin bërë më shpejt. 85 i bën gjithmonë. Sepse vjen një moment... Muçi 10 ndeshje është vëtu në minutë 85. Vjen një moment... Kjo duhet të elementi i teknikut. Po, Ygerta ke prioritet. Është një shikuese që nuk merr vesh fare nga futbolli. Ja, pyetje me ide. Merrnim topin në mbrojtje pra për dal edhe për tezo përpara për të sulmuar. Ygerta kur bëhet pressing nuk ke kohë të marrësh frymë aty brenda. Kush ka lutur futboll? Pjesën e parë. Jo, jo, me që ne nuk e zgjidhim sulmin. Pjesën e dytë, të lutem, pjesën e dytë. E merrte e çonte topin. Shkonin deri në mesfush dhe kthenin prap topin mbrapa. Do me dhenë, ngrije i publiku se usullën që të shkoni për para dhe veç kur gjenim një top mrapa. Si ma shpegon të këtë, Daniel? Do të shpegoj që qoftë ky, më falë, Aslani, ky doli... Po, ishe presingu me ftesë. Po, Aslani. Po, jo më pjesa e dytë, më pjesa e dytë që gjenim. Adere, Aslani për një vendosje. Disi për të jungë të. Po, për nuk të them të sepse po na preti sulmues, është ngjitur në vetë tani. Doli në rolin që do të futet, po të futet në emision. Dëgjoj, po suçi dy fjalë kisha. Nuk din ku ta çojnë topin, nuk ka. Jo, s'ka mendim, ishin të tërheqën mbrapa, hapësira ishte. Suçi dy fjalë kisha. Ne na mungon te lojtari till, ne na mungon te lojtari till, prandaj sulm kishin problem, fusin pak nga Gjermania Altin Raklin, e ti bashkohet programit ton Altin, përshëndetje. Përshëndetje dhe mbrëmë dhe përshëndet gjithë dhe që jeni aty të ftuar. Besoj panelin e ke parë, e di kush janë miqët e tu, ti gjendesh larg, jo vetëm prej nesh, por larg edhe prej tifozave, ne donim i të shpejtë si Rakli dje, ta çonte topin rrjet, nuk e kishim, nuk e gjetëm. Pse vetëm ti e kërkoshit ju? Konkretisht dje. Tani, konkretisht dje, se cili ka atë mendim në vetë, shef, në mënyrën e vetë ekipin tonë kombëtar, edhe ndeshjet në përgjithësi, por unë për vete kam bërë një analizë këshu me vetën time, si me thonë, në përgjithësi për ekipin kombëtar, dhe duke nisë dhe nga ndeshje, ndeshme pa diskutim, dhe kam dalë në disa përfundime,
gjithmonë sipas meje, sepse nuk po them që mund të jenë 100% të sakta. E para herë që ne kemi skuadër, po e nis nga mbrojtja, pra nga katërsha mbrojtje. Kemi kraun e majtë që kemi mirë teknikisht, si Mitajn, po që shumë pak del përpara, pra në fazën sulmuese, i bën shumë mirë detyrat mbrojtëse. Kemi edhe Balliun së fundmi që del shumë në përpiqjet, pak të ndali lojën e vet siç e ka ai edhe me klubin në fundore për të ndihmuar fazën sulmuese, pra për të ushqyer sulmuesit tan me topa. Pjesa e qendrës mbrojtjes, pra si Ismaili, si Ajeti, kanë probleme në nisjen e sulmit, pra në organizimin e sulmit, sepse futbolli ka në kohë të tillë që sulmi fillon nga mbrojtësit, pra organizimi i lojës për dalin sulmi fillon nga mbrojtësit. Ne nuk e kemi këtë luks që dy mbrojtësit tanë qendrës bën organizimin e lojës nga mbrapa dhe detyrohet Aslani të vinë mbrapa të mori topin. E para. E dyta, ne luajmë në mesfush me tre lojtarë, Aslani, Ramadani dhe Laçi, tre lojtarë që sipas meje gjithmonë janë lojtarë më shumë në defensiv, pra mesfushor defensiv se sa ofensiv. Pra kjo është një pikë tjetër. Pjesa tjetër, pa i hyrë thellësi tash detajeve si lëvizën, si bën, apo çfarë detyre ka dhënë trajneri, po flas thjesht si karakter lojtarësh individual që ne kemi. Pastaj dalim te pjesa kryesore që sulmi, që ne na intereson në rastin konkret, sepse jemi të pakënaqshëm me lojën sulmuese. Kemi Asanin Kadja, që është një mesfushor sulmues, po që besoj si aty, si krau tjetër Bajramit i kërkohet me domosdoshmëri të ndihmojë skuadrën në fazën mbrojtëse, që i bit harxhon shumë energji dhe patjetër ti përpara sulm, pastaj nuk ke atë freskinë dur që bëhet fjala për t'i sulmu ballor. Mbase mund të jetë një skem tjetër që mund të përdoret, sepse ne kemi Muçin që nuk e përdorim shumë, Uzuni që bën shumë gola atje, ndrimet vinë minutën në 85, ata kanë freski lëvizin, kur u futën ata ndryshoi ekipi. Aty desha dalë, po flasim e për karakter lojtarës që trajneri bazohet, pra i ka lojtarë stabil dhe bazohet të lojtarë, dhe po i them karakteristika e tyre lojtarëve, në përgjësi, pas të dalim ke kjo e jotja, me qofë se ne e dneshtë ndjeshëm, duhet të fitonim, pra na duhet vetëm 3 pikës, atë e ti do të provoje me lojtarë më sulmues. Nuk mi afton ti futësh ato 20 minuta dhe funit, pra kur është më vonesë. Uzuni është futur 5 minuta para përfundimit, Rakli. Zhupa e tha shumë mirë, Çekia ne na bëri dje atë presimin në ultraofensiv, na majtë aty në 16 tonë, duke na studiuar, duke i pa pikët e forta dhe dobëtat e ekipit tonë, një modul loje që ne u bëm gati një vit e gjysë që e përdorim njëtë, nuk lëvizim fare, nga një modul loje dhe kundërshtarit të studion. Rakli, nëse do ishe Silvinho, këtë do kishe futur në sulm dje? Unë dje do luja me sulmues një fill, Muçin, Hoxhën, Tucin, me që është aty i gjatë, i vetmi sulmues, pra me këto të rëmë do e filloj ndeshën dje. Tre sulmues... Ja, pyte, me Albin. O, Albin, falë. Nëse do ishe ti djen fush, do e kishe kollajt bëje gol? Pjesa parë u bëje vështirë, sepse ato na bën presingun të zona jonë. Nuk na lanë me lujt topin. E para dhe e dyta, ne edhe nuk e lujmë do topin që mëse du me dalë. E thash unë arsye. Është që është e skeme pra dhe trajnjeri, pra. Tu mbaroj film. Që është e skeme dhe trajnjeri, pra. Nuk ka lidhje me... Balazi. Në të nishte... E ndërtuar ashtu që në fillim, nuk është se në kapi surpriz Çekia. Në qofë se keni parasysh dhe këtheni kokën mrapë, ne golet i kemi bërë, i kemi të shpërndarë, dhe shumit se golet i kam bërë me spushorët, gjoja me ti pare sulmuese. Aslani, Bajrami, pra, jo sulmues tipik kërësorë që ne kemi, se ne me një sulmues lujmë. Kërë zëmënsu se ferë është lëtarë sulmues, në pozicion e vetë, po e fut në krasë si gjysë sulmuesi, gjysë mesfushori. Pra, jemi të pa qartë në qa kërkojmë. Ne kemi dashur fitore, Rakli. Ne kemi dashur fitore. Silvinho dje ka dashur fitore? Kjo është pyetje e madhe. Jo, si pas e saj që pam, sepse nuk më dyshoj asë gjo. Lujti njëtën moduloja dhe si duket ishte i knajtë me barazimin. Okej.
Ai e shpreu kënaqësinë për barazimin, nuk është se mbajtë. Okej, Altini. Kjo nuk ka. Kanë. Je se duat ta mbyllë se kemi Altinin se do kemi edhe personazhe të tjerë. Në fakt ka qenë një ditë e gjatë dhe për Raklin. Rakli, ka ndonjë shans Shqipëria dhe çfarë duhet ndryshoj me Ukrainën sepse është ndeshja e fundit e grupit? Natyrisht duam edhe një shans, le të themi, një barazim ndeshjen midis Çekis dhe Gjorgjis. Do të thonë se kemi më në dorë vet, por ne duhet bëjmë detyrën tonë të fitojmë ndeshjen me Ukrainën, atëherë të shpresojmë të ndeshje. Ukraina është skuadër shumë e rrezikshme, shumë e fortë. E pashë me Gjorgjinë ndeshjen e fundit i krijoi shumë probleme atyre. Kanë lojtarë të shpejt, e kanë kundërshtuar shumë shpejt, dhe kur si evën vëmendshën të kapin të shënojnë. Ideja është kjo tani, çfarë duhet presim këtë ndeshje? Do luajm akoma po me këtë modul loja apo do rrezikojmë çik më shumë? Do fusim lojtarë më sulmues që luajm nga fillimi, okay. Fundi fare edhe pse arritëm, po e di që dha maksimum. Ka i pyeti Ilir Alliu shpejt edhe jo se kemi edhe të tjerë, kemi shumë protagonistë sot. Alliu shpejt. Alliu ka lyt mbrojtës, nuk ka mësuar. Altim, përshëndet Azi. Ja bëj Altim si sulmues. Përshëndet shoku. Altim. Ekipi në kombëtar ne na bën dy palë eliminatore me të njëjtin trajner. Un nga pikpamja nuk të gjej mirë, nuk të gjej. Po tani? Un nga pikpamja ime më shikoj si ose më mirë, shpresat e të gjithëve ne që merremi me futboll, konsumojmë futboll, në momentin që erdhi një trajner i një niveli paktën nga futbolli i luajtur nga një nivel jashtëzakonisht i lartë, zëvendës trajneri një nga mbrojtësat më të mirë të ekipeve më të mira të botës, të Argentinës edhe Manchester City-t, duke u bazuar kapacitetit dhe moshës së re që do kishin ambicie për ta çuar futbollin ton pak më para, unë vetë i vura pritshmëri vetes, të shikoja cilësinë e lojës tek ta dy, çfarë do prodhojnë. Unë sot mas 2 vjetësh, me gjithë kushtet e shkëlqyera që janë krijuar nga Federata Shqiptare e Futbollit, ky është trajneri më i privilegjuar në Evropë. Ky drejton një ekip të vogël, po drejton me shumë para, ky drejton një kombëtare të një vendi të vogël, po që ka kushtet më të mira për të trajnuar ekipin kombëtar në të gjithë dimensionet. Ky nuk rrezikohet nga kontrata se e ka të garantuar se objektiv ka eliminatoret e tjera, çfarëdo rezultatit bëj tash. Unë si Ilir kam prit që këta, me që janë një kohë të gjatë, kanë dhe ambicien të kryojnë një stil loje, po ne s'kemi stil loje në basë 4 vjetës. E ke pytje për Raklit? Pytje për Raklit. Po cilë është pytje? Pytja, a pret më Altin Rakli, se mbaroj koha e studimit të trajnerit kombëtar, se do i lije kohën, a pret më Rakli që kytë prodhoj një futbol cilësor, se unë nuk e shof gjëkundi. Oke, në regu, përgjigja. Atë, gjithë ato gjona që thej Liro, nuk du t'i futëm, sepse bendoj që ato e në qështje që i takojnë federatës dhe trajnerit, pra kushtet që ka trajnerit për të punu këtu, pa tjetër që i mori një shansë artë me drejtu e një ekip kombëtar, kush do qofte ai, ka shumë lojtarë që ka dhe meritat e veta, që ka fitu gjithë ato lojtarë, që i ka fitu gjithë ato lojtarë, që e ka bërë, dhe me thënë, e ka zgjeru shumë cilësin dhe numin e lojtarëve për të zgjedhë, por unë jam dakord me ty që me këte modul loje që a i ka zgjedhë që nga fillimi, që nga dita parë që ka ardhë, dhe nuk e ka ndryshur asë një moment, asë një sekund në gjdo ndeshje që Shqipëria ka luajtur, nuk më duket normale, pra, dhe në qofë se nuk do ndryshojt, pakën, bëjtë sa skema të rejtë taktike më dhajtë, edhe thjesht edhe për eksperiment, dhe kam friken që e ka në kokën e vetë që Shqipëria nuk dit lujnë në sunë. A, bre, këtu e kemi për fatalitet e kemi gjërë. Oke, jo, nuk mund dhe me, zhupa se kemi shumë gjëra për diskutuar. Altin, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje, do t'jemi më gjatër dhe tjera, por sot është kombëtarja dhe gjithë ka qeftë të thonë, kanë dëshirë t'japin mendimin e tyre. Kur lu kombëtarja, gjithë Shqipëria është aty. Në regullë, oke, herën tjetër flasim më shumë, pa problemë. Të falenderoj dhe përqafime nga largë. Oke, është momenti që të shikojmë pak reagimet e tifozve Çek, por naturisht ka qenë dhe disa tifoz special shqiptar. Ja,
How was the match? It was great. Si u duk ndeshja? Keni ardhur nga Çekia? E pash ndeshjen në stadium. Ishte një sfidë e bukur. Kemi ardhur për të përkrahur kombëtaren ton. Është era ime e parë në Tiranë dhe po e shijoj. Edhe për mua është era e parë që vi në Shqipëri. Tirana është shumë e bukur. E ndoqja ndeshjen në stadium. Ishte më mirë se sa e prisnim. Ne kemi një skuadër të fortë, por do të doja të shikoja më shumë aksione sulmuese. Mendoj se Çekia luajti më mirë. Patëm dy mundësi të mira në pjesën e parë për të shënuar, por fati nuk ishte me ne. Pjesa e dytë e lojës ishte e mërzitshme. Mendoj se barazimi 0-0 ishte i drejtë për të dyja skuadrat. Ne prisnim të fitonim dhe të kualifikoheshim, por tani do ta tentojmë në ndeshjen e fundit me Gjeorgjinë. Interesante thimi në një panoram tjetër të shikojnë stadium. E, po, pa tjetër, unë bashkë me djalin tim të madhë, gjithmonë ndjekim ndeshjet e kombëtares, edhe të partizanit, duhet theksuar kjo, por, oke, sot u zhgënjyem pak. Si e për ndeshjen? Nuk e di i sekur me këto? Jo, nuk e se jam tifos. E shohë si tifos. Si tifos jebe? Kishim mundësi, kishim raste shumë, por nuk e di çfarë, Silvinjo vjen tjetë i friksuar. E, kishe, Leviku, kishe, kush i lojtarë që nuk kishe? Jam quaj në qëksie ke emrin? Levik. Levik, me këtë i fos? Unë jam me Partizanin dhe me Juve. Po, tani sot jeme me kontare. Po, po. Pa të më quaj në qik në këndvështrimin të nësie shik peti? Tani, Silvinjo... Kush lojtarë nuk lozi mirë? Daulan Seferi nuk lozi da jë. Son i vogli të tregot vërteta. Po me Ukrajinën, do fitojmë dhe shenë tjetër? Shpesu të fitojmë. Do vishë stadium? Të shofim. Jam me marxerin i cili operon në Itali, Sergio Messi, ka ardhur sot këtu, ishte për parë ekipin kombëtar, naturisht një ndeshje e cila ishte 0-0, përse ishit tu? Atër neve, rralla parë, si që thate ju, normalisht e erdhëm për me pak kombëtaren, dhe normalisht dhe jemi dhe me ndeshje në Ukrajinën, por normalisht për sëpëru për lojtarët e kombëtarës. Kjo i që gjithë dhja. Okej. Keni shërënuar në një, sepse ju punoni me kompani dhe mikun të e Francesco, në bëja? Po, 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 neve jemi normalisht për një sulmus, për kombëtarës, edhe për arsye, do më thonë, mund të them për Hoxhën, për Arber Hoxhën, po fatkesisht sot nuk lujti. Shpresojmë ndeshje me Ukrajinën, do më thonë mund të për në të lujti.
Jemi rikthyer përsëri në studio, do të vazhdojmë përsëri diskutimet e gjata për kombëtarin, sepse ka pafund polemika. Si e shikon me kombëtarin? Gjithmonë ka debatet. Patjetër, ka debate të forta. Prandaj ne duhet ta shpërndajmë lojën. Zhupa donte që hapë lojën Majtas, Djathas, Çoe, shkojmë në Blor me një ish lojtar të ekipit kombëtar Kreshnik Çipi që do i bashkohet shoqërisë sonë, legjend për kohën me ndeshjet me Barcelonën. Ndeshjet e famshme të flamurtarit, por dhe ekipit kombëtar. Kreshnik, përshëndetje. Përshëndetje. Natyrisht, intensiteti është i lartë i ndeshjes, por nuk mund të linim pa qenë në program dhe tishe t'jepje mendimin tuaj. Natyrisht, ju jeni bashkat, jeni si kolegjum, jeni gjithë lojtarët e flamurtarit, dhe kur lumë kombëtarit, atë gjithë në shqiptarët diskutojmë pa fund. Po, sigurisht, sigurisht. Cili ishte impresioni për ndeshjen? Po, kur e zhvilluar ndeshjet para kësaj, ndeshjet i zhvilluam në periudën për para ndeshjes me Çekin, kam pas intervist dhe kam thënë që ajo do tjetë ndeshja me vështirë, ndeshja që kishim dje me Çekin, dhe ishte vërtet ashtu. Në qopë se në ndeshjen e parë në Çekin e kishim gati pa mundur, në mënyrën se si ata luajten, angazhimi që ata kishin, dje ishte pak më ndryshe, do të thosha, pasi dhe ne, duke kaluar atë momentin shokus në 20-25 minutët e para, mundën të kthehemi tek ajo që ishte më natyrshme për ne, për ekipin kombëtar, në mënyrën e të luajturit. Dhe them që ndeshja dje e skuadrës sonë, me përbërjen që kishim, ishte mjaftë e mirë. Sepse po të kemi parasysh, kishim një numër të konsiderushëm të lojtarve titular të cilët nuk ishim prezent. Unë them që jam i kënaqur me atë që ndodhi. Mund të ndodhë të gjithë shka, edhe mund të bënim gol, po të jemi realist, mundësit e atyre ishin, apo cilësit e atyre, loja e atyre ishte... Në intervjistat që bëm, sepse Euronews Albania ka qenë live dje gjatë gjithë kohës dhe kemi pas intervjistat shumë, tifozët do në gjithë fitore, fakt ky mentalitetit sulmues nuk u duk, fakt ne kemi trajner brazilian, që vjen nga plajët e Rios, vjen nga spektakli, por quditërisht është trajner defensiv, i cili shpesher dhe se feri në bëmbegu djath, mbrojësi djath nga nga tjetër, lojtar tjerë i e detyra tjera, nuk po duket, le të themi, ajo samba braziliane. Po, falke i sishë është kështu, egzersit kështu që thatë ju, ne vuajmë nga momenti daljes në sulm, amo nga të themi kur skuadra e gjitha kalonë në sulm, për dy arsye do të thosha, e para që në mungojnë lojtar tipik sulmus, kualitetet duhet themë, se lojtar si numërën e i kemi sulmusit, po kualitetet sulmit, dhe loja jonë në sulm, por ne kemi uajtur edhe në ekipet e më përpër. Ok, po kuru fut muqi, dukim, se unë tani nuk është jam specialist, ju jeni, unë më të bëj pytje, dhe tja pytje që përshkujnë të tifozve, pytin i specialistet për këtë. Loja duke si kur ndryshonte? Po, pa tjetër, është ajo që thatë ju, ndoshtë të ndëryrja e Taulan Seferi duke i si kur trajneri, jonë kërkonte më të përbarazimin, se për të dhe që Taulan Seferi shpesh kthehet me shpin nga kundërshtari dhe me fytyr nga porta jonë. Dhe po t'i vëshërë, numri më i mathi topave që merë, a i shkon drejt portës tonë, në një kohë që duhet shkoj drejt portës kundërshtarit. Këto mundësi ishin dje, ndoshta mund të fute Hoxha në vënd Seferit, apo si që ishte rasti Muçit, që janë lojtarë edhe më mirë teknikisht, duke qënë të tilë, e kanë mundësin më të madhe për të shkuar për para. Edhe ky fakt është, po do të thosha që ekipit Çek në këtë drejtim ishte një ekip shumë i fort. E kuptoj. Kafen e mëgjëzit e ke pirë me gjithë ata yjet e flamurtarit, me Ferkon, Gudion, Kushtën, Vasil Rutsi, gjithë yjet që janë në Vlorë. Po ne... Jeni në kontakt gjithë një. E ruajmë traditën, takojmë regullisht me njëri tjetrin, ndoshta jo gjithmonë
për çdo ditë sepse jep të punë, por shumë shpesh. Mendimi atyre si ishte për ndeshjen, sepse nuk kemi mundësi të flasim për gjithë. Po, jemi gati në të njëjtin opinion që ne vuajmë në momentin sulmues si skuadër. Do me thënë, duhet të kemi një tipologi, një mënyrë loje kur ne shkojmë në sulëm. Është dhe ajo që thatë ju, duhet kesh lojtarë të tillë, lojtarë të aftë, për shumë ne kemi zënë disa herë në gojë brojen. Po edhe Muçi ishi i tillë, ka cilësi shumë të mira, ka cilësi të shkëlqyera, edhe Hoxha siç e thash, patëm dhe fatin e keq që Jasir Hasani doli jashtë. Kështu që u duk sigur ekipi, u bë, sigur u fundi. Ka dy ndeshje që nuk pësojnë gol, Ismaili së bashku me Ajetin, mungon Kumla, mungon Gjimshiti. Ekipi që s'pëson gol, ndryshojnë këta mbrojtësa? Po, sigurisht që është vështirë të i ndrosh, kur ke sukses, është për trajnerin bëhet shumë e vështirë. Por, unë do thosha që Gjimshiti dhe Kumla e lojtar tepër të rëndësishëm për ne. Edhe pse Ismaili ka qenë lojtari më i mirë në të gjitha takimet që kemi bërë, duke pas parasysh nga periuda pas... Po mund tjetë një mirë, tjetëri është e zëm çka, situatë hipotetike. Por kur dy krijoj një bashkim kimik dhe ata nuk pësojnë gol, këtë nëzjeres jashtë, ta bëjtë pytje se ti ke qenë me Rapotaun të rjetë nuk e lujtë futbol. Po, është e vërtet, sigurisht, sepse në qoftë se dy lojtarë në atë rol shkojnë mirë, do të thonë që ata ja din defektet edhe anët e mira njëri tjerit. Kështu që ben një trup i vetëm duke bërë atë... Okej, pyetje e fundit, që do ndryshoje me Ukrainën në qoftë se do ishe trajner? Me pa tjetër sulmin, me pa tjetër sulmin. Në qoftë se do të kemi mundësi të tjera, duhet me sensbën të ndryshojmë sulmin dhe mënyrën e të luajtur të sulëm. Oke, të falenderoj për këtë lidhje dhe erë tjera do kemi mundësira më të shumë ta dhe afatikohor që të klasi më gjatë Zoti Qipi. Ju falenderit. Oke, Gjevajer. Më së fundi. Më së fundi, po portieri, po portieri i varet janë ndeshja. Ja, po varet. Atëra, ne nuk kemi ardhur këtu për të bërë formacionin e kombëtarës, sepse formacionin e kombëtarës është trajneri i bashkës së shembull. Dhe nuk është përzgjedhja e formacionit të njëri apo tjetri, lun ky apo s'lun ai. Kjo është zgjidhje dhe strategji e trajnerit që do ndjekin ndeshjen mbas ndeshjes, sepse çdo ndeshje ka filozofinë e vet, ka taktikën e vet, ka presionin apo psikologjinë e vet. Po. Dhe mendoj që ne jemi këtu për të analizuar anët e mira. Po për kë analizojmë? Për kë analizojmë? Por për analizojmë për njerëzit për ata që na ndjekin, që janë ulur atje në divan. Jo, ata duan. Patjetër që kishin mirë, sepse po normal, pse kujton ti se trajneri ka zgjidhje 100%. Më fal, pjesa e dytë, trajneri nuk është zoti. Më shumë për ne. Trajneri nuk është zoti. Se këtu mendoj se trajneri është zoti, nuk është zoti trajneri. Nuk është zoti trajneri. Jo, jo, trajneri nuk është. Dhe trajneri ka qenë trajneri dhe ka gabuar. Jo si ka një staf të gjerë. Ne pjesa e dytë. Pjesa e dytë mendoj që ka folë më shumë për ne. Mendoj. E thua seriozisht? Jo, seriozisht po them, por pjesën e dytë ka qenë loja më e ekuilibruar. Kemi shkuar më shumë herë te porta kundërshtare. Po, jam dakord. Jam dakord të gjitha që ne duhet të ndryshim më shpejt me zëvendësimet, të jepshim pak frymarrje pjesës ofensive. Ti thoni Mita edhe Balliut ngrihuni nga një çik edhe lart. Mirë, pra mirë se Mita dhe Balliut shtyshin, po kush ishte gjë e mirë që peti nga ndërgjë? Balliu e bënte në mënyrë natyrshme një herë, po. Me pa kështu domethënë. Kush ishte gjë e mirë që peti? E para që nuk psuam gol. Okay. Nuk posoj se pa të fatë. E dyta, kalum një trysni, jo pak, po kalum gati 25 minuta, një presion të lartë, ultra ofensiv të kundërshtarë. A erdi kjo nga vendosja që bori trajneri jon? Ndakor, pra, por, gradualisht fillum duke hyrë në loj. Dhe ne mendoj që po të ishin fut të dy kratë, si Bajrami. O ka planin se hyrë në loj, ti të ke shkuar në një ras në fund pjesës parë. Po të ishe funizuar më shpit. Në një moment që mori topin Bajrami, ku kaloj një kundra një, u kryum rezikshmëri të porta. Po pra, po të ishin fut më shpit në loj, më shpit në loj pjesën e parë, ne do kishim balansuar situatën. Pjesën e dytë pasaj mendoj që kemi bërë... Po pse nuk arizum do të tënë?
Ndoshta mos harrojmë se kishim përballë një çeki që ka qenë ekipi më konstant i këtij grupi, ha. Jam dakord, po vjet me një shtatlarësi mbi 90. Po me çekin lutje, ishte çik më dobët, po aty u ishte, dhëm për dhëm. Tani unë mendoj nuk të bëri ty gjëmën, pra nuk ta bën dot golin. Ne... Po ti mund të provoje përpara të bëje gol për vete. Po shtatlarësia është për problemin dy luftimit, thotë ai, nuk thotë vetëm për shtatlarësinë. Ne patëm problem shumë edhe topin e dytë. Topin e dytë, sepse në 90% e rasteve topin e dytë e ka kap kundërshtari. Jam dakord, pra. Po çfarë bëmë ne për ta zgjidhur këtë problem? Se këtu është tani diskusi. Po pjesën e dytë do të shohim. Po pra po, pjesën e dytë. Po ne në një skuadër me Silvinion jemi, se jemi me Çekin. Rregulli lojë. Hyri gati, jo, si e barabart, mos harrojmë diçka që 10 apo 15 minutat e fundit un pash një stepje të ekipit të Çekisë, pati rënje fizike Çekia. Pash ishte gati me pikën që po merrte. Po jo pati rënje fizike se mbajti tonusin një pra një, shiko, ishte ne po flasim me Çekia, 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 Çekia ka kam fal Çekia Çekia ka kam dorë me kualifikimin kurse nëse kemi në dorën tonë ti mund të fitosh diferenca ta bëj një ekip që duhet të jetë maksimumi për të marrë tre pikë pak pak më gjerë analiza kur bëhet mbas fakteve. Faktet janë që pjesa e parë, po profesor. Po prit pra. Se ndesha ka mbaruar, s'ka më fakt. Pjesa e parë nuk qe. 30 minutë që parë ishte pressing i autorizuar, kurse pjesa e dytë, atë që thotë Çevi, që ne rritëm lojën, pas e rritëm edhe më mirë rritëm. Cilë lojë pa? Tani, ju mund thoni, mund të bëni dhe bardezi, se kështë e shikoni, po unë mund e parë që u rritë lojën. Te pra në edhe tra njëri, që e pra që ishë mënyrë të para parë? A goditim njërë portën? A reziku më shumë? Goditja portës, nuk do të kjerë rritë lojës, që vetëm ke goditja portës. Ne, folim për e partin e stumit që e rrishtoj. Shumë falë, si e rrishtë lojë, qëllimi i orë është i ne të bëjnë gollë. Për e lojë, për i gjithë e kime në gjithë. Nuk duhet bërë kur ke portës, nuk duhet bërë kaj gri. Profesor, si du me formalitetin. Që u prodhun dhe ato shtyllat e ekipit Çek, nuk besoj se Çekia na vujnë në fashisia. Por ata nuk e kishin me domosdoshmërisht fituar nëse kanë ndeshje brenda. Ata i kanë llogaritë e vetë drejt. Nuk fitohet me zonë nga jeta. Si ishin objektivi që vorin. Nuk fitohet asgjë për të fituar ndeshje të shpërndarë. Duhet parë dhe kundërshtarë që ardhë cilësisht. Po të ishin një ndeshje për shkakun që ne losim një ndeshje miqësore, do thoshim, "Ok, provum mbrojtjen, provum këtë, provum atë, provum skem." Tani ti je një ndeshje që duhen pikët. Atëherë si është më mirë një pikë apo 0 pikë? Jo, ndeshje që ishin. Ja pra ta pyesim Alliun, Alliu. Unë mendoj që është më mirë një pikë. Jo, është një soj. Jam dy soj. S'ka asnjë diferencë. Sepse me një humbje do bishim presion të lartë, sepse pra presion të lartë. Jo, më mirë një pikë. Ne ndeshje që është më mirë. Po se vetë çfarë bien garë? Po se ke on profesor, po se ke garë këmbë të tua nuk i diet, nuk i diet. Profesor, ka një shans. Profesor, se ke një garë për ekipin garë. Profesor, kam një vërejtje shumë të madhe për ty. Po s'ka nevojë të më bësh si vërejtjen tanisës. Po vërejtjen do e bëj unë. Ti thoje vërejtjen se jo. Nga ana teknike nuk më bën dot sepse unë jam i fushës. Teknikisht do ta bëj. Po s'ma bën dot. Teknikisht do ta bëj. Ti je specialist. Ti je specialist i shkëlqyer futbollit. Un them ato që kam lexuar ti ato që kam parë futbollit. Të thuash ti, ti e di shumë mirë që presingu i çekëve ishte presing i autorizuar, ishte kërkesë trajneri 30 minutat e para do ta godasim fort Çiprin. Do përpiqemi të bëjmë golin shpejt që ta çakordojmë pasaj, pse e kishin rezultatin kontroll. Ato nuk e dim se kemi qenë analistë, nuk e kemi dëgjuar. Ti e lexon ndeshjen nga televizori. Jo, jo, unë e lexoj se çfarë. Po se lexove ndeshjen e membrave. Jo, jo, një minutë. Presingu është tjetër gjë. Mas 30 minuta presing ti e di shumë mirë që ekipi ka nevojë për 20-30 minuta e riekuilibrit. Aty jo, jo, nuk është se u ngritëm ne. Nuk merren 30 minuta e ekuilibër. Presingu nuk të xhegia. Presingu nuk t'jep kohë as 2 minuta të marrësh veten. Në qofë se nuk jenë në gjëndje, vendosesh mirë. Pjesën parë, kemi pas tre momente të mira. Minutat e funit, ku pa tjetër, bëm kundrasur. Ka qenë Bajrami, ka qenë goditja që doli balore, mos ka bëj Laçi, apo jo, dhe goditja me kokë. Goditja me kokë që e Laçi, dhe vile që ishte Gerta më tujnë, që Gerta se ti dhe se, Gerta ne kemi edhe, nuk e kemi çdo ditë këtu. Ato që mendojnë që nuk ishe e knajgjur. Si? Ja, ato që nuk ishte e kënaqur. Je edhe moderatore për të kënaqur ndeshjen. Po nuk jam e kënaqur më sepse kam pritshmëri të tjera. Po sui pra. Se s'po të lën këtu, nuk po të lën. Këtu
këtu është vetëm të bi Eldi Yusa të ngrihet me kërcim si në basketbol të kapi topi, nuk ka, është e pa mundur. Ne i kemi mundësit, edhe me mungesat që kemi, në mbrojtje nuk kemi probleme, kemi Ismailin, kemi Ajetin. Ismailin nuk luajti asnjë minutë Europian. Po, po. Edhe është lojtari më i mirë, e kërkon Juventus. Po, edhe mund kishte varur dhe Turin, edhe të kishte thënë miru pafshim. Dhe prap është aty edhe jep maksimumin, që është për të lërsuar. Uzuni, po njësoj, nuk erdi në Europian, ose nuk u morë më sakt në Europian. Nuk u morë, jo nuk erdi. Po pra, nuk lujti, nuk lujti. Nuk u morë, pra, e... Po edhe muqi pak fare lujti. Jo, po nuk u morë e fare, po të them. Kështu që mund të është edhe falemderi dhe miru pafshim. Po. Ne i kemi cilësit, e kam fjallën. Po. Ne mund të arrim shumë më shumë. E është Silvinjo trajneri dur për ne? Këtë pra dua të dal. Pra, ne, me sa duket, jemi të pak të po bëjmë një loj për momentin, për të ruajtur stolin e Silvinjos. Unë këtë mesaj marë. Që Silvinjo për unë koltukun e ti. Silvinjo për unë koltukun e ti. Dhe është konkluzion racional. Dhe është konkluzion shumë racional. Jo, përspeta një analizës Silvinjos. Do të marrë edicion. Po, së më së të marrë. Po, marrë për edicion. Se dhe është ndërshë e kërë. A i nesë mund të fitoj, barazon që kja. Po, marrë edicion. O, e nesë fiton skuadrë, barazon që kja dhe ti delë vënd pak. A shme shansa jo. Nuk është me me shansë. Magji do bëj Silvinjo. Futbolli është pjesë faktike. Jo, jo, jo. Logjikën, ta marrë logjikën të lutem. Për mua, qasja që ka kombëtarja jon, është që ti ruaj stolin Silvinjos. Këtë bëri dhe në Europian, mënyra se si u qasëm, që mos të humnim, dhe pra patëm dy humbje dhe një barazim, mund ishte dhe ajo humbje, me mënyra se si u sotë. Nuk ka mundë. Si? Vjen keqë e flesë shumë dhe. Pse, për qarë është një? Pse? Nuk flitet se nuk kuptuar që komptare i ruan vëndin Silvinjo. Êshtë në shërbim të një individi. Nuk i ruan komptare i vëndin Silvinjo. Silvinjo po e përgati strategjin që tjetë në comfort zone. Në tajerë një qikë ndryshe. De Biazi ishte një trajner a i që ishte, se meritat për kualifikimin me De Biazi nuk ishe vetëm trajneri, po ishin një sërë rethanash, dhe kur mbaroj ciklin në Europian, si burat, iku dhe vazhdoj jetë në vetë. Silvinjo e mbaroj ciklin në Europian, se gjithë kemi qënë këtu dhe kemi analizu se qa ndesh është bëri dhe qa skema është përdori dhe gjithë shka tjetër, në mbajti dhe 6 muaj në pritje për të parë nëse do vazhdojnëte apo jo prap bashkëpunimin me kombëtaren shqiptare, ndërko që ka rrugën shtruar me Flori, se të me thonë dhe këto, o profesor, se nuk do rrim dhe një të kredit... Shikojmë pak dhe Silvinjo që ka thonë, e nëzirim dhe trajnën e ekipit kombëtar pas ndeshës... Unë mendoj që parë një ndeshës shumë dhe qizive, nuk është momenti që ne do më thonë të bëjmë të loj politike. Po ne nuk po e sulmojnë, nuk s'ka një dhe fare. Kombëtare nuk është Po që që ndra njerë ti, profesor, ose ka planin këtu, do da këshim prit ka shumë ta zotrit e federatës me të peripecive që pëndërën? Shikore, është brënda objektivit. Si jam dakord as me ty, profesor, se me që jemi shqiptarë, në spas kemi drejt që të kemi pretendime dhe të rrisim nivelin, se kemi kompleksin inferioritetit, po ti ose e the? Po sa po e the? Po si ta përkthesh atë? Po si ta përkthesh atë? Pretendimi është që ne të fitojmë ditë në marë dhe dalim vënd pashë. Por në shësë fitojmë të shturë, më ishte në atë tërshë. Se shpjegon ti mënyrën se si luajmë ne pra. Nuk i kemi cilësit në nësulmë. Pas ka bo lojtë bugur si pas te. Po atërë pëse si përdorim pra, pëse si përdorim uzume, pëse se përdorim muqin. Pëse nuk e ngrejmë mita, pëse nuk e ngrejmë. Po pëse se dëmë pra? Kushe ka fajnë? Unë e ti që jemi këtu në studio, apo i që i dërë në skuadrë? E tha me drejt, një pik apo zero pik? Zero, mërë. Zero, mërë. Po një pik që që i dërë në zero. Po zero, mërë. Nuk jam dakord me. Ore, nuk i vlenë. Nuk jam dakord. Një pik është, edhe kemi akoma dhe një shansë tjetër. Bives zero, sepse ti i ven nga kesa dhe atyre qunave që i fund nga 5 minuta, sa ta nga di gjojnë tani. Dhe ne i thash, ore, di ti kelu të futbolës di shumë mirë. Ne zimin e ndeshës aty. Ka situacione brënda ndeshës. Ka situacione, janë 5 situacione. Aje lecoj shumë mirë ndeshën. Kush ishin 5 situacione? Një minutë. Duke futur e brashin, e lecoj mirë. Tani po futëm pjesë teknika në një qësë. Po jo mësën, tani nuk në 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 në
patjetër. Është pjesë e formacionit. Po çu tutur nga bimë. Ashtu e mendon si bimë. Ne tëra u morën dy lojtarë. Ne kemi mendim para si një vetëm tribunë dhe u la mundë. Tani këto janë mosë. Ne duhet të jemi ke mentaliteti institucionit trajneri ta respektojmë. Po, respektojmë si bimë. Ne respektojmë për të diskutuar me zotërin. Mendojmë ne ndrimeve. Zotnia tha këtuaj nuk është zoti tha. Jam dakord, por ka një personalitet që ndrimet dhe formacionin e bën trajneri. Tani një sekond. Ai formacion për djegat që formacioni më i mirë. Nuk e dim natë. Jo. Nuk ishte se jo, pa ndeshje. Jo, për atë ndeshje. Për atë ndeshje ka qenë pa pas ne zero zero njerëz që dikën dëshmuar pa ndeshje. Ai është ndeshje. Njerëz që më zhytën nuk. Si ma shpjegon ti çfarë benefiti kishte? Un po marr një shembull. Un i uroj që gjithë çunat e kampionatit shqiptar shkojnë ke kombëtarja, të promovohen, të ecin përpara se dëm të mirën e futbollit. Jam dakord. Edhe të Superligës e të gjithë tjerëve. Tani ma shpjegon pak nonsensin, ti merr dy lojtarë të ri që do t'i promovosh dhe difuzosh në kombëtare, nuk po i përmend emrat për çështje që mos përmend. Etike, se kemi, nuk kemi sulm ndaj njerëzve. Nuk mendoj që këto ndeshje duan promovim. Po një sekondë, se ka një logjikë. Po nuk mendoj se ajo është ndeshje dizhi. Po më dëgjoj pak një sekondë. Aty luajnë më të mirë. Më dëgjoj pak një sekondë këtë përgjigje. Aty luajnë më të mirë, jam dakord. Tani merr dy veta. I merr i zën vendin dy vetave që janë po luajnë në kampionat më të forta në Europë dhe po japin performancë. Dhe këta dy veta që ti merr për ti integruar ke grupi, i lën tribun, a do të se kuptoj tot? Eldi, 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 jo e ta fuzoj pak Eldi bisa. Eldi, më tu, më tu dhe krijon përçarjen ekip. Ti pas ke luajë dhe futboll. Ti je menaxhim ekipi. Eldi pas ke luajë dhe futboll, më thuaj çik për sulmin te kombëtarja. Atëherë për sa i përket basketbolli je playmaker dhe ansor. Po. Okej. Për sa i përket playmaker i njëri në futboll si është mesfushori, e? Mesfushori, okej. Aslani e këta, si do duken? Organizatori. Po e folëm deri tani që ato ishin gjithkohon brava për të organizu sulmin dhe për duhet të kesh shumë fuqi për t'ikur në kundërshtim shumë shpejt gjë që ne nuk është se e bëm shpesh. Pa, pra. Që ne të kemi një mbrojtje me, po them, me 8 veta mbrapa dhe pastaj të presim vetëm nga sulmuesi pyk, apo vetëm nga një sulmues majdas, të marrë gjithë sulmin për si, për si, bravo djalin, djali gjeka, ja ishe gjeka specialist futbol, kjo gjë është e pa mundur, shu që unë do preferoj atë që nga bërë ne që kia pressingun e lartë, ta këshim bërëm ne, se bëjmë pastaj, pse se bëjmë dot? Nuk e bëjmë dot. Nuk do të thëjë se taktika e bëjmë, po më thënë si do e mendoja unë. Çekis në ato, sepse ato kanë çeku. Ato kanë këmb, ne edhe lojtarët tonë kanë këmb. Nuk më shumë më shoh janë si punë dëshirë fizikisht, se sa ne. Duhet parë statistika të 90 minuta ato funksionojnë. Ne do të bëjmë mundje në profesor futboll, duhet parë statistika. Ideja është ne dhe me atë lojë që bëmë, ne kemi bërë 9 gjuajtje, kurse ato kanë bërë 8. Kështu që unë mendoj po të kishim presuar më shumë dhe të kishim bërë lojën e pjesës dytë, por më agresive në mbrojtje më lartë, mendoj që do kishim bashkë më shumë raste. Në pjesën e analizës të mbrojtjes, skuadra jonë lozi jashtë zakonisht mirë. E kishë studuar shumë mirë skuadrën çeke. Ishim 8 veta, 7 veta. Patëm dhe fatë, po lozën shumë mirë. Po të shqiposhe edhe deklaratën që ka dhënë Ismaili, tha që ne e studuam, nuk bëm ato gabime që bëm çeki, por mos harëm një gjë, që skuadra kur lozë në veprimet sulmuse, nuk lozë vetëm individi sulmusi, por lozë gjithë skuadra. Dhe strukturë. Duhet që vendosë gjithë skuadra. Po pra detyre sulmusi. Po në që se kanë duhet marrë metra para. Duhet marrë metra para dhe dyta nuk funksionon dhe bi pozicion. Ja, nuk dhe lëk Klaudia, është momenti. Është momenti të pushojmë pak se jemi lodhi qik. Kemi një hapsirë të shkurë publicitare dhe i kemi përsëri në Max Sport.
Jemi rikthyer përsëri këtu në Max Sport, do të vazhdojmë akoma me diskutimet për kombëtarin tonë. Pasi duket tani kush është krau këtej apo më zjarr apo s'po merret vesh. Nuk do mbajë. Po ju kur ke takuar Klaudia që me shoqjet e me gjithë çfarë thoshit, ta diskutonin. Se ju jeni një isha për këto në kafe. Për kombëtarin. Ne diskutonim vetëm bënim tifo, nuk kishim çfarë diskutonim tjetër. Ishe veshur me bluzë kuqe? Isha në shpik, kështu që nuk pata mundësi dile dhe të tregoja. Okej, okay, super. Mirë, në fakt tashmë do doja që të fusja shoqërinë ton Ladislav Valdasek, i cili është ish president i Victoria Pilsen, natyrisht ka pasur shumë tifoz çek që bas nesjes folën dhe mikrofonin e televizionit ton, dhan mendimet e tyre, por Ladislav është përveç ish president i një klubi të rëndësishëm, gjithashtu një ka pozicionin e shoqatës Çeki Shqipëri. Hello, sir. Good evening. Good evening. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. E 0 me 0. That's live. It was for us interesting football match. We have enjoyed all program in Tirana, not only match as a whole, but also movements across the city with perfect atmosphere. We feel as a among friends. Okay, let me translate a little bit. E pyes zotrin lidhur me ndeshjen, sot kë për rezultatet e ndeshjes, por ne kemi shijuar dhe Tiranën me miqt, lëvizjet në qytet. Which team was the best in on the field? I think it was 50-50 maybe. Okay, duket që është kryetari i shoqatës Shqipëri Çeki. 50-50 thot janë skuadrat, pavarësisht se e pyeta kush është më e mira. What about the man of the match? Man of the match? You mean among players or coaches? Mbase trajnerët ishte batuta apo jo red, përsa i përket lojës taktike. Czech Republic has an important game against Georgia, and Albania is going to wait here in Air Albania, Ukraine. What do you think for... Yes. For those matches? We will win. Always, all matches are for motivation to be successful, to be happy on the end. Not easy, difficult match between Albania and Czech, and the same will be difficult match with Georgia and for you, for Ukraine. But I think that both teams, Albanian and Czech, have chance to go up. Okay, të gjitha ndeshjet janë rreth motivimit të skuadrave dhe Çekia do ketë një ndeshje të vështirë dhe Shqipëria do ketë një ndeshje të vështirë. What about Qazim Laçi, Tuci, they play in Czech Republic? We like them. I am happy that I have met them before and I believe that they have a better future because they will be more and more adapted in the Czech football league. What do you think? Maybe they play in another league or somewhere else? Why not? Because Sparta Prague is playing Champions League. It's a chance for them to be introduced more on top level. Maybe they are going to take another Albanian player. They play in Albanian Championship here? I hope. Do you know any? You mean Albanian players in Czech? Yeah, they play here in Albanian Championship. Maybe some managers they're coming here and they're looking for players. Yes, not naturally because Albanian football is going okay, improved, good name, good quality, good. Okay. How to okay, e pyes për emrat e rëndësishëm dhe rritjen e futbollit shqiptar, më foli edhe për Qazim Laçin dhe për Tucin që janë djem që kanë bërë mirë në kampionatin çek të futbollit. Natyrisht futbolli i Shqipërisë sot Ladislav që ka një lloj ngritje. You have a position
President of Republic of Czech and Albania. Tell me a little bit more about this position. You know, government and non-government initiatives are important for both countries, and we are happy that this non-profit organization can support these ideas, plans, especially in sport, business, culture. Okay, janë shoqatat jo fitimbruese që janë shumë të rëndësishme për bashkëpunimin midis dy vendeve dhe zotria është president i shoqatës Shqipëri-Çeki njëkohësisht. What is connection with Albania? Privately, I am always happy here as a tourist because improvements of tourism infrastructure, services, everything is very pleasant for us. Second one is I am a supporter to cooperate not only between clubs in football or federations, but also between universities and cities. We have cooperation agreements between cities and universities too. Okay, sot jam jo vetëm i kënaqur me botën e futbollit, pra presidenti i shoqatës Shqipëri-Çeki, por gjithashtu edhe për jetën më gjerë. Mister, thank you very much indeed. Ai thank you. Faleminderit. Okay. Është interesante sepse futbollistët tanë kanë bërë mirë, Qazim Laçi dhe Tulsi në kampionatin Çek, mbase kjo mund të jetë një nisë për të rrequr të futbollistët tjerë nga kampionati. Patjetër, në qoftë se ato kanë një performancë pozitive në kampionatin ku luajn, atëherë do jetë një ugur i mirë edhe për lojtarët e kampionatit shqiptar që bëjnë lëvizjet në kohën e mercatos, kuptohet. Por do të thoja që futbolli është dhe statistikë. Qartë. Duke pas parasysh statistikat para dhe pas ndeshjet, duhet shohim edhe nivelin e situatave të lojës, për shembull kundërshtari ka qenë më lart se ne në aspektin fizik, ka vrapuar më shumë. Po. Në aspektin e dy luftimeve, ka fituar më shumë duele. Në aspektin mbajtjes topit, por problemi është që rast nuk mund të quajë. E kuptoj. Rast nuk mund të quajë goditje nga 40 metra. Për shembull, goditje nga 40 metra për shembull nuk mund t'i them një rast, ë? E kuptoj. E kuptonë? Po dje për shembull kishte një moment shumë emocionos dje. Dhe mund këtyre lojtarëve që kemi ne mos i japim më tepër se ç'meritojnë. E kuptoj. Mos i rrisim vlerat në mënyrë artificiale. E kuptoj. To janë këtu ku janë. Po. Fatmirësisht kemi lojtarë nivelit mirë, po nuk mund t'i bëjmë ne lojtarë klasit motror. Ka qenë katër lojtarë të nivelit lartë, Gjasula, Roshi, Lenjani. Respekt. Dje që lanë futbolin. Respekt. Dhe Gjasula. Dhe Bale. Bale, naturisht me golin në Portugali, me fitoren në transfer 0-1. Po e tregove të aktualisht në kampionatin shqiptar. Edhe njerëzit në stadium patën shumë respekt, dje, që i përshëndetën. Ishte edhe një Euronews Albania dhe Max Sport. Folim me ta, e ndjekim. Jam me dy legjendat e ekipit kombëtar, të cilët kanë shkruar historinë, por sot shkelmuan topin e fundit, por natyrisht ngjelen në memorien e tifozëve kuqezi. Roshi dhe Gjasula, cilat ishin emocionet? Emocionet ishin kur ishte momenti i fundit që po përshëndetim të gjithë tifozët që të katërt, më erdhi në mendje që nuk do ta ndiej më atë emocion kur futesh në fushë ose kur lozja kundër, si them, Spanjës, Italisë ose në Tiranë kundër publikut ton të mrekullueshëm, nuk do ta ndiej më atë emocion dhe kjo do më mungoj shumë edhe më erdhi pak keq, por gjithmonë çdo fillim ka një fund. Lot kishte? Kishte pak, po. Kishte. Po. Lot i brendshëm apo? I brendshëm. Gjasula, erdhi fundi. Erdhi fundi. Qa të bëjmë, ashtu është jeta, ashtu është futbolli, po Roshi tha ca fjalë shumë të bukra. Edhe unë ashtu ndjeva, para ndeshjes, e din që do vishtu, do bëjt ceremonia, po nuk e ndjenë, se nuk është akoma aq afër, edhe pas të kur jem fush, e di që është era fundit të dhem, po do të vazhdojmë. Roshi tha, pa ta lotë brëndë shumë, tha, ti vetë. Edhe të mua, shumë ka qenë. Dhemi, që do të mungoj nga këmëtare? Që do të mungoj që do thosh, jo, nuk e kam? Tifozi? Të gjitha, me vesh fanelen, me net me qunat, servitësh, plus tut stadiumi, tifozi, këshu e këshu. Është ndryshe, do mungoj shumë, po
Do ta shohim që ta kapim me klasin, kam vite edhe me vllajën e klasit Jurgen, kemi lozur. Ne kemi pasur gjithmonë që kemi pasur komunikimin kur grumëlloheshin, erdhi ftesa, s'erdhi ftesa, edhe gjithmonë gëzoheshim, nuk na zinte gjumi sa të vinim grumëllim, haq dëshirë kishim. Familjarët e juaj kishin sot këtu? Normalisht që ishin. Po ata, ata besoj ka qenë. Jo, ata thjesht, më thanë që un jam shumë krenar si nëna dhe baba, jam shumë krenar për atë që ka arritur. Edhe mos e vrim mendjen për çdo gjë, tani shpresojmë që njëri nga çuna të bëhet futbollist. Kishe gjithë shokët, miq, ta fermit në stadium? Po, po, gjithë kanë ardhur tash për herën e fundit. Edhe vllai, vllai gjithmonë kran kra. Kran kra. Megjithatë do kesh vite futboll të luash akoma, si e parashikon? Atë nuk e dim tash sa gjatë do shkoj. Shpresoj se po, do jap maksimumin se nuk do më lëm para kohe. Do të thonë do provoj aq gjatë sa më mban trupi për të luajt edhe të shohim sa të më shkoj. Po ju di se normale kam një kontratë 1+1, ndihem mirë, jam forum, thjesht do ta lë futbollin, inshallah nuk ka dëmtime deri kur na derisa derisa mbaroj fuqi. Pse jo? Pse jo? Ktu ktu ke qef, ta mbyllim këtu. Tu nisa po më ke klub për shkakun ke fiksim në Shqipëri. Që ke qef, do të ta bësh ti. Shoq, unë kam thënë gjithmonë unë un jam kam lindur fier, kam lozë me Apollonin, pastaj me Flamurtarin. Do kisha shumë dëshirë po varet moment Apollon normal me Apollonin se jam fierak po edhe me Flamurtarin pse jo sepse një nga këto dy skuadra po, zbulon që por qar. Varet okay, si do jenë. Se është çik ftohtë tani mesazhi i fundit që doni t'i jepni tifozëve dhe mesazhi më i bukur që ju bëri dikush sot. Mesazhi më i bukur ishte në momentin kur ishim ne në fush, edhe na përplasën duret për ne, na mirëpritën, po për respektin, ajo ka qenë mesazhi më i bukur. Edhe mesazhi nga mua ose nga ne, shumë faleminderit për të gjithë vitet, për të gjithë momentet që na kanë që na keni fat, që na keni mbështet. Nuk do ju harrojmë kurrë atë gjë, edhe gjithmonë ka qenë kënaqësi edhe krenari. Po dije? Më emocionuesi ka qenë prej nonës. Më ka shkruajt mesazh me lot në sy. Thjesht jam shumë e lumtur prej te për atë që ke arritur. Edhe ajo të ketë 100 vite, 120 vite jeta dhe unë do vdes rata. Edhe ai ishte mesazhi më i bukur privatisht. Kurse pastaj unë i falenderoj gjithë tifozat Kuqezi, normal Çiprisë, komentet, gjitha ndihem shumë mirë, jam shumë krenar për veten dhe atë që kam arritur për kombin tim. Okej, okay. Fakt këta dy futbollistë i kanë dashur shumë tifozët, sepse ishin futbollistë tifozëve, ishin futbollistë fushës. Edhe un kam qenë krenar që kam raportuar për të, për Gjasulën dhe Odisej Roshën. Faleminderit. Jemi rikthyer përsëri në studio këtu në Max Sport, do doja të pyesja kaplanin, çfarë mendimi ke për këtë lojtar? Në radhë parë herë duhet përshëndetur Federata Shqiptare Futbollit për këtë ceremoni, për këto lojtarë që them që meritojnë me vërtet respekt. U gjetë çasti, koha dhe momenti duhur në një neshë shumë delikate, në një stadium të tem mbushur, që këto lojtarë të merrin falënderimet për vitet që kanë dhënë në kombëtaren shqiptare, sepse nuk mund të harrosh për shkakun që mdel para në monitor Balaj, Roshi, që Roshi për shkakun ka qenë lojtari që i ka shërbyer këtyre lojtarëve si Balaj apo Roshi e ka dhënë asistin për golin e Balaj. Balaj në Portugali, pikërisht. Po shpesh herë ka shënuar Dejani për golat në çastet strategjike. Pas të katërt, për shembull, Klausi me kroacin për shkak të protagonistëve. Benjani ka bërë golin e parë me Danimarkën në 1-1 në Hasan Arena. Që kanë lënë shenjë. Absolutisht. Dhe di shumë respekt patën nga gjithë tifozët. Patjetër. Po thashë është për të përshëndetur federatën. Në rregull, në rregull. Megjithatë unë do ngjitesh atë. Vazdojmë, ta vazhdojmë këtë. Do ta vazhdoj këtë sepse shumë lojtarë të tjerë janë larguar nga kombëtare dhe nuk është kujtuar njëri. Okej. Në rregull. Do ngjitesh edhe në një moment sepse ka pasur dhimbje për sa i përket këtyre lojtarëve që janë larguar nga kombëtarja, ishte lamtumira atyre fundit, ishin duart rokitjet e fundit, e mbyllën me krenari dhe me nder karrierën, ngelen në bankën e memorjes, por nga ana tjetër u ndalesha te një status i një kolegu ton gazetar sportiv, Sajmir Demi. Shumë i njohur, një ndër penat më të mira në vend. Tani jam thot Sajmir Demi, pa qef dhe po vuaj pak nga një smundje që sigurisht nuk është grip.
por kam një grua që më qëndron çdo ditë për lotur poshtë dritares së spitalit. Kam një çun të bukur që më pret çdo ditë sipas mënyrës të tij. Kam një vëlla që çdo ditë përshkon për mua të njëjtin itinerar. Më bie prej qellit. Ndërkohë që kam edhe një doktoreshë kuqe e cila më përkushtohet edhe ajo çdo ditë, por me një mënyrë të veçantë, duke mos më bërë komplimente. Tani më ndihmoni se do të më duhet të rri pak vetëm. Fakt, është një kolegu jon prej vitesh, një ndër penat më të mira në gazetari, ju Gerta e ka në televizion, është një moment solidariteti, mbase gjithçka shkon mirë dhe sa i miri e kalon. Atit është që do shkoj mirë edhe unë kam, jam besim plot, është energjia pozitive që sa i miri për cjellë, Lali, se që themi në përgjithësi në redaksinë e sportit, edhe po kalon një moment vështirë dhe sigurisht edhe ne ndjejmë shumë, sepse sa i miri, si që the ti, përveç se është një nga gazetarët më të mirë, ka një pen brillante, duhet thënë, dhe i mungon shumë lajmeve në RTS Sport. Edhe unë shpresoj shumë që shumë shpejt ai do të kthehet edhe do të jetë përsëri me ne, por edhe për në shërbim të sportit. Okej, kështu duhet të jetë dhe natyrisht forca e saj mirit do ta bëj këtë që ai të jetë sërish dhe do të dëshironin ta kishim në studio dhe të ishte prezant në shtypin sportiv, ne i urojmë të shkuara, por nga ana tjetër është momenti të bëjmë edhe një publicitet vogël dhe jemi këtu. Jemi rikthyer përsëri këtu në Max. Jemi rikthyer në studio. Po. Do doja të pyesja Eldin për ndeshjet e basketbollit. Na jep një mendim të lutem. Atëherë ndeshja jonë ende është pak a shumë siç jemi edhe me kombëtarën e futbollit, na është decisive për ne që të na tregoj a do vazhdojmë hap më pas të kujdesim për ndeshjet tjera me Armeninë dhe me Austrinë. Nëse marrim këtë fitore, na jep një pozitë më të mirë në këtë parë eliminatore, pasi ne jemi në parë eliminatoret për vitin 2027, dhe me anë të kësaj fitores ne bëhemi të gjitha me një fitore dhe një humbje. Shpresat janë të larta, ndeshja është në fushën tonë, kështu që... Kemi diçka nga basketbolli, regjia më konfirmon përsa i përket lojtarëve të basketbollit në trajnerit Karajt dhe një material të përgatitur e shojmë. Kombëtarja shqiptare basketbollit ka nisur përgatitjet për ndeshjen me Austrinë e vlefshme për para eliminatorit e kampionatit botëror. Trajneri Erkant Karaj ka grumbulluar 12 basketbollistët më në formë për këtë ndeshje tepër të rëndësishme. Lidhur me përgatitjet dhe objektivin, trajneri Karaj u shpreh. Kemi grumbulluar, po themi, 12 lojtarë më të mirë që janë më në formë, po themi, për momentin, edhe që mendoj se do na kontribuojnë në arritjen e objektivave që ne kemi kundër Austrisë, që sigurisht është fitore. Si lojtarët që luajnë brenda në Shqipëri në kampionatin tonë, po si edhe ato jashtë, janë lojtarët që mendoj kanë cilësitë, kanë cilësinë, kanë eksperiencën për të fituar kundër ndeshjes së radhës. Nga grumbullimi i kombëtarës foli edhe basketbollisti Grisel Ndreca. Jam shumë i lumtur për rikthimin tim kombëtare pas një periudhe të vështirë me dëmtime dhe shpresoj të arrijmë të japim maksimumin që të arrijmë një rezultat sa më pozitiv. Shqipëria ndodhet në grupin C së bashku me Armeninë që kryeson me 3 pikë pas 2 ndeshjesh, ndjekur nga Austria me 2 pikë dhe Kuqezinë janë të fundit me 1 pikë me 1 ndeshje të luajtur. Shqipëri-Austri do të zhvillohet të njëjtën duke nisur nga ora 19:30 në Pallatin e Sportit Dimitraq Goga në Flak.
Jemi rikthyer përsëri në studio. Eldi, a do fitoni apo jo ndeshjen e radhës? Po, me shumë shpresë po, pasi jemi përgatitur mentalisht si fillim, fizikisht ne jemi të gjithë që marrim pjesë në kampionatet tona, disa në kampionat shqiptar, disa të tjerë në kampionatet veta që luajnë jashtë shtetit. Nuk kemi shumë kohë, kemi vetëm 3 ditë përgatitje, dhe thjesht do të japim më të mirën, të bëjmë të gjithë bashkë një grup dhe thjesht përballim me to. Dikur, nëse ne gjithmonë nuk i kemi pastat gjatët në basketbol. Unë mbaj mend që nga Terjati, Çaçi, Bushati, edhe Kladjet, vetëm të lutem një, e merrin topin dhe elçonin fap fundore kështu, edhe ai basketbolli shpejt fare. Me 3 hapa dilje fundore dhe portoi. Sikur është më slow, nuk e di a bëj gabim unë. Jo, them drejtë. Mbaj mend Fatmir Cukën, basketbollist mëdhej, Trebicka, i luaj basketbol më i shpejt, ndërsa luani me Arisin. Të paktën metoda ime personale tek pjesa e basketbollit dhe mua më pëlqen loja e shpejtë, ajo është madje një nga armët e mia më të forta. Siç thash, varet nga me kë ekip po luan, nëse po luan me një ekip më shtat shkurtër, normal që loja. Po ne gjithmonë më shtat shkurtër jemi se të gjithë. Jo, në fakt kot kanë ndryshuar. Se sa kemi më gjatë tani? Kemi lojtar shumë gjatë, kemi edhe lojtar 2-15, 2-12. 2-10. Kontare 2-15. Aktualisht po. Kështu 2-12 kush është? Ti bëj 1-10 është Tola që luan në ligën. Jo, ti ke drejtë se ti ke luajtur me dorë, por tieni me dorë ke drejtë. Madje kemi edhe lojtarë që nuk janë grumbulluar, por janë prapë me shtatë vlerësi shumë të lartë. Okej, okay, po ku është strategjia e këtij ekipi? Si do fitojmë ne? Sa Austria ka ekip bir, fitojmë Armeninë. Ne si do fitojmë? E vërtet, atëherë ajo që na penalizoi më shumë ndeshjet tonë me Armeninë që ne humbëm vetëm me 5 pikë ishte saktësia në gjuetët lira, po them disa momente, disa humbje topi që nuk duheshin. Qofse ne thjesht do të tregojmë. Luajtëm basketboll mirë modern? Them drejtën, luajtëm basketboll shumë mirë, shpejt, ishim në fushën e tyre, ishte gjithë salla plot. Kemi superstarën në kombëtare? Mendoj që pika më e fortë është grupi. Nuk kemi akoma, nuk kemi në nivelet amerikane që të ekipit bazohet tek një lojtar. Po. Kështu që mendoj që forca jonë më e madhe është grupi. Po tash janë 2-15, ta mund të bëjnë lojtar të mëdhenj. Apo jo, në të ardhmen. Sa vjeç është? Vetëm gjatësi është aty. Gjatësia luan rol të madh, gjatësia tani 2-15, u ka pas Shqipëria 2. Gaz Çaçi sa ka qenë në kohën e Po lërë se ka. Gaz Çaçi gjatë 2-15 nuk është tani ke 2-2, 2-3. Jo, basketbolli është më shumë se aq, basketbolli ka shumë elemente të ndryshme që duhet ndërthurën bashkë luajnë, sepse ti mund të jesh vetëm një vetë. Por pos nuk u përshtatet me ekipin, nuk del dot ajo gjë e mirë jot. Dakor, po ne NBA nuk të merr njerëj një 80 lush qendër. Ke shumë gabim, ka nuk mund të luajë qendër. Si jam thuaj. Por mund të luajnë edhe po mund të luajë negër, por nuk luajë dot qendër. Nuk është vetëm qendra pozicion në basketbol, duhen pesë tetë. Kush paguhet më shumë basketbol? Qendra kush paguhet më shumë? Kush janë basketbolistët që paguhen? Një nga më të paguar për shembull LeBron James, që është luan dhe playmaker dhe ansor. Ke Stephen Curry që është një nga gjyqët më të mirë gjithë historisë, që është playmaker. Shkuam shumë larg. Po tani lejmë se prandaj kemi marrë djalin tani flasim për Europë tash. Djali tha që në vetë nivele loja e shpejtë në nivele Europë, Mike James është playmaker është për lojën e shpejtë. Unë doja të di tash si jemi ne në raport me Europën për lojën e shpejtë, për zhvendësinë. Po. Kjo ishte pyetja që pyetje, okay, faleminderit. Për sa i përket viteve që kanë ardhur, ne jemi reformatuar si ekip, janë afruar më shumë diametri dhe loja po bëhet gjithnjë më e shpejtë, nuk po rrim shumë statik. Kjo gjë besoj se po përmirësohet sepse un personalisht u bë viti disa që jam në ekip kombëtar dhe me këto ndeshje që kam luajtur që nga grup mosha deri në ekipin e parë kam dhënë shumë eksperiencë dhe gjithmonë më ndihmon sa e luaj me ekipe tuaj gjithmonë më ndihmon që të marr sa më shumë se jemi në luftë me kohën gjithnjë. Futbolli ka kushtet fantastike atë që thanë këta, ka hotele, udhime, chartera çuditëra. Te basketbolli si është? Si jeni? Ne faktikisht nuk i kemi këto lukse, ne marrim çfarë mundemi, çfarë na ofrohet, sepse këto mundësi kemi dhe thjesht fokusohemi tek rezultati, të shpresojmë. Dakor, edhe me linj shkon futbolli, se shkon gjithmonë. Po, okay, po, ja, kushtet e tjera, kushtet e tjera. Nuk krahasohet fare çka ka ligji sponsorizimit që është përmendur shumë shpesh në për gjitha. Zoti Ponari e ka gjithmonë atë në çdo emision tani. Presidenti Federatës, po. Kur janë ekipi kombëtar, janë kampionati vendas apo janë nga Unë personalisht luaj në kampionatin shqiptar. Ka shumë lojtarë të tjerë. Kampionati shqiptar është hequr rregulli për lojtarët huaj dhe është hequr. Ai më e madhe ekipeve kanë vetëm lojtarët huaj në pesë. Edhe ke ekipi që un jam ke ekipi Beslidhjes, kemi lojtarët huaj, por prapse prap dhe lojtarë shqiptar ka Okej, do ngjelemi te basketbolli dhe në çdo puntat në drejtorin e sporteve kishim të
ekipe kombëtare javën e kaluar e kishim në program zotin Doja, natyrisht Claudion, edhe do kemi edhe në programet e tjera, jo vetëm basketbollin, sportet, sepse kjo është dhe politika e Max Sport, por ne do flasim pak edhe për një çështje, diskutuam për ekipin kombëtar, për basketbollin për ndeshjen me Austrinë, por Kosova ka ankth lidhur me atë ndeshje, ndeshje ndërkombëtare me Rumaninë. Minutat e fundit ishin të mërshme. Presidenti Shoqatës Gazetarëve Sportiv Edmond Taçi dhe komentator shumë i shjuar në Kosovë ishte atje, prandaj i bashkohet programit ton. Zoti Taçi, përshëndetje. Me mbrëma sulqe për juve dhe gjithë mysafirët tuaj në studio. Ajo që ndodhi në la pa frymë gjithëve. Po sigurisht e kemi thënë edhe më herët, ne jemi një shtet i vogël dhe dëshirojnë që gjithë ta shkelin vogël, të mëdhajt shkelin të vegjël. Kështu që po shpresoj që kësaj radhe edhe UEFA e ka kuptuar që kjo tashmë është bërë precedent, që Kosovën mund ta shkelin gjithnjë, mund të ofendojnë, ta ignorojnë edhe ta mposhtin. Kështu që Kosova nëse para zë tjetër tregoj dinitet, tregoj një kulturë të lartë sportive, mbi të gjitha tregoj një lojë të jashtëzakonshme që i la të shtangur rreth 50,000 shikues që ishin të grumbulluar në stadiumin nacional të Bukureshtit. Ajo që ndodhi në minutat e fundit të këtij ballavaçimi, ajo kishte nisur qysh vitin e kaluar, sepse edhe në vitin e kaluar kam qenë prezente dhe kam përcjell këtë ndeshje, do thot ato thirrjet raciste, Kosova është Serbi, dhe Serbia, Serbia, do thot tifozët apo huliganët rumun së bashku me sërbët, sepse ka shumë sërbë që jetojnë dhe veprojnë në Rumani, do të thotë gjetën mënyra të ndryshme që në çdo spot, në çdo porë të jetës, ata mundohen që ti ofendojnë dhe ti shajnë shqiptarët, në këtë rast kombëtarën e Kosovës në futboll. Kështu që po besoj që ky mund të jetë edhe rasti i fundit që Kosova të injorohet edhe të shkelit në këtë mënyrë. Duhet ta dinë edhe UEFA, edhe të gjithë ata të cilët të drejtojnë futbollin, sepse UEFA tashmë ka sloganin e vetë që të gjithë të jenë të bashkuar rreth futbollit, por në fakt Kosova u detyrua ta vazhdoi lojën vitin e kaluar, por kësaj radhe ishin futbollistët ata të cilët nuk dëshironin që të luanë në një ambient. Në fakt pe diçka atje se ishte tek korridoret, çfarë ndodhte, ato që ne nuk i kemi përjetuar. Ju ishit në transmetim, kishit komentet tuaj, ishit një grup gazetarësh nga Kosova, çfarë pe atje që nuk është thënë? Më tua të sulmoj dhe futbolisti më i mirë i Kosovës për momentin e Don Zhegrova, nga një zyrtar i Federatës Rumune të Futbolit që kishte një akreditim full access, all access. Do thotë ai ishte pjesë e organizimit të kësaj ndeshje, kurse ishte pranë edhe zyrtari ligjor i Federatës së Futbollit të Kosovës, zoti Taulant Hodaj, së bashku edhe me menaxherin e kombëtarës Bajram Shali, aty ishte edhe presidenti i Federatës së Futbollit të Kosovës, edhe ne në momentin kur ndodhi kjo ishim edhe në konferencë për media dhe dëgjuam një zhurmë të madhe në korridor. Unë vrapova më një herë, e xhirova sa muta me vrapu, do thotë ta gjeroja të skenë, kur u tentua që të sulmoj e Don Zhegrova. Do thotë ka pas skena dhe të tila, ne nuk i kemi vrejtur një ditë më herët. Do thotë cilët kanë qenë shumë të mirë, organizimi do thotë ka pas shumë policë, rreth 1,000 forca policore kanë qenë, edhe zhandarmëria e Rumune ka qenë për të siguruar këtë ndeshje, por asësi nuk kanë mundur të ndalin ata personat të cilët thamë që kanë brotin. Okej, në Kosovë natyrisht janë më të updatuar dhe kërkojnë dhe deklarata dhe gërmojnë përsa i përket lëvizjeve dhe orëve që janë të rëndësishme përsa i përket vendimit. Zotin Mund. Sulqe, ne jemi gazetarë, ne mundohemi që të sjellim apo të pasurim të gjithatë se çfarë ndodhë dhe të informojmë audiencën tonë. Për kësaj radhe, ndoshta do të kalojmë pak më shumë se sa gazetaria, sepse mbi supe kam mbi 20 vite që jam gazetar sporti, vërtet është e pa kuptim se si UEFA lejon gjëra të tilla. Po të ndodhte kjo Francës, Italisë apo Gjermanisë, çfarë do të ndodhte?
Po të ndodhte për shembull në ndeshje futbolli kur luan Izraeli dhe thuhej që Izraeli është Palestinë. Çfarë do ndodhte? Do thotë, kjo tashmë është shkaktuar si precedent. Luan Serbia me Zvicrën, aty ka pankarta që Kosova është Serbi. Do thotë askush nuk merr vendin të tillë, duke ditë që janë vjetra mira persona të vranë në luftën. Në rregull, kanë një pyetje nga studio, nga paneli? Jo. E për ta përfunduar. Qa presim? Tashmë pritet vendimi i disiplinës dhe etikës e UEFA-s. Ka disa informacione që ndesha mund të regjistrohet me rezultat zyrtar 3-0 për Rumaninë. Ndesha mund të regjistrohet me rezultatin arritur në fush, që ka qenë 0-0. Por tashmë në këto momente kur ne po flasim është edhe Tavlan Hodaj, avokati i Federatës së Futbollit të Kosovës, direkt në një prej televizioneve këtu në Kosovë, që deklaron se Federata e Futbollit të Kosovës është e vendosur ta vënë drejtsinë vet. Do ta dërgoj këtë çështje deri në fund, deri në kas, do thotë në arbitraj, në arbitrajin sportiv, që të ta kërkoj drejtsinë, sepse kjo ka nisur edhe vitën më parë. Kemi luajtur edhe me Çiprin, kemi luajtur edhe me Greqinë, madje ka pas dhunë të jashtëzakonshme në Vollës, kur Kosova ka luajtur me Greqinë. Ashtu kemi luajtur edhe me ato shtetet të cilat kanë qëndrim. Edmond, sepse jemi edhe në limite, natyrisht ne do të jemi prapë, do jemi në Korend, do të flasim dhe diskutojmë për këtë çështje. Dhe për të diskutuar për ekipin përfaqësues të Kosovës. Unë falenderoj për prezencën në Max Sport dhe për informacionet më të fundit. Ishte kënaqësi, faleminderit. Okej, ishte Edmond Thaçi, president i Shoqatës Gazetarëve Sportiv në Kosovë. Natyrisht ne do të shkojmë në studion paralele ku të marrim dhe informacionet më të fundit me gazetarin Drilon Xhebollari, i cili nga momenti në moment vjen. Claudia, si do të dalim me Ukrainën? Më thuaj pak. 3-0 për ne. 3-0? 3-0 është numri i fatit për ne. 3-0 shumë si rezultat. Nuk na the edhe në shumë entuziazëm. Jo, dakord, dakord. Jam shumë dakord. Çka mendimi ke? 3-0 e ka. Mirë thot, edhe mund të jetë Ukraina nuk mbase së reformat. Me 0-0 u mësum, tani të bëjmë pas një gol. Super. Edi, ndeshja e vështirë me Ukrainën dhe sa çfarë parashikimi ke për rezultatin? Jo, mendoj fitojmë 2-1. Okej. Okay. Karikimi do jetë maksimum dhe mendoj do ndryshojë sistemi lojës. Ju gjerta çfarë mendimi ke për këtë ndeshje e fundit në ligë? Muam duket pak e vështirë sepse edhe me Çekina duhet fitoria me detyrim. Edhe tani është pak e vështirë domethënë që të shtypësh atë Chelsea-n tani edhe kryesisht të japësh atë motivimin mbas 3 ditësh. Sigurisht që mendoj që do jetë një qasje tjetër se tani është finishi. Domethënë po smorëm 3 pikët këtu, ti themi lam të mirë këtij kompeticioni të paktën se sigurisht që ka shanse të tjera. Po them që do jetë një qasje tjetër, sepse nëse nuk do të jetë një taj qasje me check-in, pastaj janë pikpyetje shumë të mëdha edhe kemi shumë probleme në kontakt. Okej, çfarë do t'ja ju? Shkurt rezultati dhe nëse mendojmë shkurt, aq sa të jetë më mua. Po s'kemi kohë që të flasim me zotrit. Rezultatet nuk e përsaktojnë. Se përsakton rezultatin? Është më e vështirë ndeshja me Ukrainën se ndeshja me Çekin. Nëse Çekia ka qenë ekip i fortë i paska tremb nga muskujt të njerëzit tonë, sigurisht kalon pasoja shumë dhaja për ndeshjen tjetër. Okej, çfarë do fitojmë apo jo sipas teje? Prito se do e them. Po nuk e themi do të kemi orë, nuk kemi orë, po mbyllim dhe zotrit, vetëm nuk e themi atë. Okej, një rezultat vetëm, një rezultat. Nuk ka rezultat. Ne duhet fokusohemi te ndeshja jonë dhe ne nuk duhet kemi mendin fare. Okej, iku, nuk ka rezultat, ready. Rezultat. Barazim. Okej, shkojmë te Drilon Xhebollari për informacionet e fundit. Drilon, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Altin, përshëndetje të ftuarve në studio, Claudios, por edhe teleshikuesve të emisionit Max Sport në Euronews Albania. Atëherë shqetësim për trajnerin Silvinho do të jetë mungesa Jasir Hasanit. Burime pranë federatës bëjnë ditur se sulmuesi do të mbasë ndeshjen e fundit në grupin kualifikues të Ligës së Kombeve me Ukrainën. Ndërkohë, një rikthim i rëndësishëm do të jetë sulmuesi Mirlin Daku, i cili ka përfunduar pezullimin e tij nga UEFA dhe do të jetë në dispozicion dhe një alternativë vlefshme për Silvinho. Okej, Daku një armë më shumë në ekipin kombëtar. Po?
Një arë më shumë. Një arë më shumë dhe duke parë atë se çfarë ndodhi në ndeshjen me check-in, ku të gjithë opinionistët kishin kritika sa i përket repartit të sulmit dhe mënyrës se si trajneri Silvinho e ideoi formacionin dhe mungesa e lojtarëve të freskët në repartin e sulmit do të jetë një alternativë më shumë, por do të jetë Silvinho i cili do të vendosë në fund se kush do të luajë ndërmjet tij dhe Tutsit dhe se çfarë strategjie do të zgjedhë dhe a do të ketë risi në formacion, ndoshta Muçi është një diskutim, megjithatë do të jetë një servitje ditën e hënë dhe aty do të vendoset gjithçka, më pas do të jetë konferenca e shtypur. Okay. Ndërkohë, sipas statistikave të Football Data kanë simuluar nëpërmjet kompjuterit rezultatet e dy ndeshjeve të fundit të grupit ton A1 në Ligën B të Ligës së Kombeve dhe sipas tyre Shqipëria ka 40% të mundësive për të dalë në vendin e dytë në grup dhe ka 37% të mundësive për ta mbyllur e fundit në grup. Pra është një grup shumë i vështirë. Ndërkohë, sa i përket sa ndeshje ka folur edhe sulmuesi i Ukrainës, i cili ka pasur performanca mjaft mira në sallonet e mëdha të futbollit italian me Romën. Artem Dovbik thot se do të jetë një ndeshje e vështirë për ne, por një fitore do të na mjaftonte për të mbajtur vendin e dytë në grup. Çka do të ishte e rëndësishme për ne për të qëndruar në këtë ligë. Megjithatë, nga ana tjetër ka optimizëm dhe tek ekipi kombëtar, pavarësisht se sot tek seanca stërvitore shfaqi trishtimi që la barazimin me Çekin. Ndërkohë, tek çeket ka folur në media çeke, por nuk është se i ramë 10 herë shtyllës ne dhe s'na dha 3 penalti arbitri. I merituar ishte. S'ka pse trishtohen. Të trishtohen kush në lojë luajn. S'ka pse trishtohen fare. Është vërtet duhet bëni më tepër, por ndoshta edhe Silvinho duhet bënte më tepër me lëvizjet e tij taktike në formacion, duke çegeni edhe ju driloni pa kënaqur nga ana tjetër. Po, edhe un jam i pakënaqur për mënyrën se si luajti ekipi kombëtar. Një ndeshje shumë e dobët, luante përballë një publiku të zjarrt, nuk arriti ta shfrytëzonte faktorin fush shumë i rëndësishëm. Po Çekia është kundërshtari i fortë, Drilon. Çekia është kundërshtari i fortë, por edhe ne themi që kemi lojtarë të rëndësishëm që luajnë liga të mëdha. Ha, mirë thotë Dugjerë, dakord, po s'është i lehtë si kundërshtar. Nuk thash unë. Ja, është dakord me Muçin. Ja, dakord Dugjerë, dakord. Jo, ka drejtë. Ka drejtë. Një ekip është më i fortë fizikisht, do i hapim kraundi. Po. Një ekip është më lart se ne teknikisht, na rrap se pason. Ne ja edhe të çojmë. Dakord. Çfarë është informacion tjetër për sa i përket? Ne kishte thënë bënë çështë zhvillimeve. Po Eldi, Suçek ka thënë kapiteni. Jo, nuk të lën, nuk të lën se të fut lojtari kombëtarës basketbolli po, direkt. Të bëri blok. Edhe lojtarët e Ukrainës. Spanja kampione. Okej, lojtarët e Ukrainës. Drilon. Atëherë ka folur për këtë ndeshje që u luajt ndërmjet Shqipërisë dhe Çekisë dhe kapitenit çekëve, Suçek, i cili është shumë i rëndësishëm tek West Ham në Premier League angleze dhe thotë se morëm një pikë të rëndësishme në një fushë të vështirë. Pra, ai ka vlerësuar fushën, faktor i rëndësishëm, diçka që ne nuk arritëm ta bënim kundër tyre. Ndërkohë, zhvillimet e tjera sa i përket rezultateve të cilat vazhdojnë të luajnë ndeshjen në Ligën e Kombeve, sot ka pasur një fitore të bujshme nga Franca në San Siro 3-1 përballë Italisë dhe kjo ka ngjallur kritika në shtypin italian për mënyrën se si performoi. 45 sekonda kemi, do t'i themi të gjitha dhe faleminderit ftuarve. Vazhdojmë. Edhe shkurtimisht atëre, Izraeli ka befasuar Belgjikën fitore 1-0, kritikohet në mediat belge trajneri Tedesco, ka pasur një moment vështirë tek Belgjika pas ndryshimit të brezave. Ndërkohë Anglia arritin fitore impresionuese me Manita 5-0 përballë Irlandës në një ndeshje ku pati shumë emocione. Okay, thank you. Nga tjetër, fimitan të Greqisë kanë fituar me Finlandën 2-0. Okay, faleminderit Drilon për informacionet e gjitha dhe i pyetje të fundit do ta bëj. Sa del Shqipëri-Ukrainë? S'ka rezultat. Ndeshje dhe mendoj dhe në fund ne do t'i gëzohemi fitores, por ka shumë diskutime për okay, vendin e parë të grupit. Mirë, falenderoj, falenderoj për këtë për gjithë informacionet dhe natyrisht për parashikimin. Ilir, faleminderit. Kaplani Redi. Ju gjerdhe me ke vet. Zhupa, Hyrgerta Ylli, Eldi, faleminderit që ishit sot me ne. Hyrgerta, faleminderit shumë që ishe pjesë e programit, Max Sport. Natyrisht faleminderit ju që na ndoqët.